Mi mbrëma të dashur miq. Thashta bëja një ndryshe. Meqense e them gjithmonë njësoj, faleminderit që po na ndiqni edhe këtë të martë në ekranin e MC në televizion. Do jemi këtu me shumë ftuar interesant si gjithmonë. Do ketë të qeshura, të qara, zot, nuk e di, është një roller coaster emocionesh ky emision. Edhe po ta përcaktonim, po t'i vendosnim një shenjë horoskopi, do ishte fiks një gafore. Si lunatike dhe emocional që janë. Që si jemi në maj, maj për mua është një muaj shumë i bukur, sepse fillon gjithmonë me pushim. Përveç kësaj na kujton që po vjen vera. Përveç kësaj mua më pëlqen shumë maj sepse më kujton krishtlindjet. Ti që po shikon tani ta bitur krishtlindjet, çfarë kanë krishtlindjet tu? Po ja. Zëre se janë mbas derës, ë? Maj do iki, se një 3 javë do merremi me Luizin, me Kjarën që dolën nga Big Brother, si po shkon jeta, po bashkëtojnë, do bëjnë fëmijë, kanë një krizë në çift, ishte loj, si ishte loj. Qershori poshtë gjithë emocion sepse përgatisim pushimet, se kemi mendjen tek plazhi, tek nxira. Iku dhe qershori, vjen korriku dhe gushti që kalojnë sa hapën mbyll syt. E gjetëm veten në shtator me gjithë hallet që ka shtatori, fillon puna, fillon shkolla, jo vë kujtojmë që kemi harxhuar shumë lek në ver. E në këtë vorbullën e problemeve të shtatorit, erdhi tetori, nëntori, fillon edhe erësohet, ka shi, kohë e vrentur, na pëlqen vetëm të rrim në shtëpi, të flem, si jemi për asgjë. Hop, erdhën krishtlindjet. A ju thash janë mbas derës? Tani, do thoni ju, po çepate gjithë këtë, pse e bëre? Në fakt, ishte pak më shumë filozofike se sa çu duk tani në fillim, sepse dua t'ju tregoj edhe t'ju bëj të mendoni se sa shpejt ikën koha. Se koha shumë e çmuar ikën e nuk kthehet më, duke ditur gjitha këto, bëjni vetes një pyetje. A ja vlen të mendoheni aq shumë për ta prerë atë biletën e pushimeve? Unë them se jo. Ndërkohë që ju jeni futur aty tani të po bëni gati që të prenotoni pushimet tuaja të frymzuar nga unë, shkojmë njëherë te hajde flasin sepse kemi një të ftuar yll. Nuk e dini se janë genet apo mbiemrin që ka, po e ftuar që kam sot është një yll. Po jo vetëm yll si pamje, po yll edhe si tip, gjithmonë e qeshur, gjithmonë e gatshme të thotë mendimin e vet, pa pasur frikë se çfarë mund të mendojnë të tjerët. Herë mbas here është pjesë e rrjeteve sociale me meme të ndryshme, po të arrish të bësh meme me anë të profesionit dhe jo skandaleve, nuk është gjë e lehtë. Por Gerta Gixhari ja ka dalë. Faleminderit shumë Aulona për fjalët e bukura dhe vërtet s'm kishte shkuar mendja. Ke bërë goditjen e duhur sepse të bësh meme me anë të profesionit, as vetë se kisha menduar. Tani që po ma thua ti po e mendoj, sepse gjithmonë është kishim qef. Po, është përpjekja gjithmonë për të qenë në qendër të vëmendjes, për të qenë pjesë e memeve, të gjithë e duam, por gjithmonë i skenojmë ose përpiqemi shumë për të qenë pjesë. Po kjo jo, s'm kishte shkuar ndërmend, kështu që sado që mund t'jen memet edhe me atë konotacionin negativ ose mund të kesh edhe komente negative, sërish do me thënë kur ka lidhe me profesionin, të ke fundit jep mendimin tënd, nuk do t'i përqesh të gjithve, kështu që është për t'u vlerësuar dhe kjo gjë. Duke është në fakt se thash edhe në fillim që je tip që nuk e vret shumë mendjen, ke qenë gjithmonë kështu apo është një aparencë dhe një fasade jotja? Jo, kam qenë gjithmonë kështu. Unë jam shumë tip indiferente ndoshta dhe ndaj shumë situatave. Jam gjithmonë me idenë që duhet t'i themi gjërat ashtu siç i mendojmë, duhet të jetojmë ashtu siç na pëlqen. Madje edhe unë edhe në profesionin tim i kam kërkuar gjërat siç kam dashur unë t'i bëj. Jo gjithmonë i kam mirëpritur nga të tjerët. Por është më mirë kështu, sepse po të inskenohesh, kur jep shumë intervista, harron se çka ke thënë atë intervistë. Dhe ndonjëherë ndodh që të përplasen ato mendimet dhe një mendim mund të jetë i kundërt, sepse thjesht ke aktruar ose e ke thënë thjesht për hir të opinionit publik dhe ti aty gënjen veten dhe ndonjëherë videot edhe deklaratat e tua përplasen dhe dalin në kundërshtim me gjërat që ke thënë. Dhe un kam zgjedhur që gjithmonë të them mendimin tim siç e mendoj, se kështu do ta them gjithmonë sa herë të më pyesin dhe nuk do ngatrohem asnjëherë. Se ndodh edhe kështu. Patjetër, ndodh shpesh në fakt. Në kaq vite në ekran, ke pasur ti një moment të vështirë
ku vërtet mund t'jesh ndjerë keq? Pa fund, gjithmonë. Ekrani është gjithmonë i vështirë. Do me thënë, kur ne shikojmë që diçka po shkëlqen në atë kuadratin e ekranit, dihet që mbrapa ka vështirësi, sepse aq më tepër që media, televizioni janë vënde dhe pozicione që të kryojnë këtë lloj vështirësi, konkurenca është më e madhe, mënyra se si duhet të shfaqesh, duhet ta zgjedhësh dhe zgjedhja që duhet bësh pastaj është që ti të marrësh përsipër të jesh vetvetja apo të bësh role, të aktrosh në mënyrë që ti të shfaqesh sa më të që ekrani ty të tërheqi, të thërrasi. Pra ideja është dhe un kam qenë gjithmonë në këtë lloj pozicioni timin që do doja gjithmonë që të ishte ekrani që më donte mua, jo vetëm unë ekranin. Dhe këtë mënyrë kam zgjedhur. Dhe duket se vitet e fundit ekrani gjithmonë më shumë të do ty, sepse të kemi parë gjithmonë më shumë aktive. Së fundmi prezente edhe vazhdimisht në përputhje në rolin e opinionistes, tek e diell sërish ku nuk e frikë të bërtasësh me të madhe mendimet e tua edhe të bësh pjesë e debateve në rrjete të ashpra. Por na mungon ngjerta e pasdites. Pse nuk të kemi parë më? Faktikisht, mënyra se si funksionon programacioni në RTS të bën që ti herë të jesh një sezon prezente, herë të mos jesh një sezon. Sepse aty në çdo shtator fillojnë projekte të reja televizive dhe aq më tepër kur dhe drejtuesit ndrohen, gjithmonë drejtuesit kanë preferencat e tyre se kë duhet, kë figurë televizive do t'ja besojnë një format të caktuar dhe kjo është e ndryshueshme në RTS. Pra asnjëherë ti nuk je përgjithmonë. Un jam pjesë e RTS-s, por nuk jam tek pasditja ime, siç ishte edhe titulli ku unë vërtet jam ndier shumë mirë tek ai program dhe kam qenë shumë soft dhe shumë prezente me edhe me atë cilëtërsinë time dhe pikërisht është kjo lloj formule pra që aty nuk funksionon, që mua nuk është se më pëlqen shumë, me thënë vërtetën, sepse çdo ekran duhet krijoj figurat e veta. Një ekran televiziv duhet përfaqësohet me imazhet e tij. Qoftë në edicionin e lajmeve, në emisionet prime time, në emisionet e fundjavave, në pasdite, emisionet e mëngjesit, një televizion mendoj që është më i fortë dhe më i qëndrueshëm në qoftë se krijon figurat e tij. Dhe kjo është ajo që nuk shkon aty në RTS. Pra, aty njerëzit sapo mësohen me një figurë të caktuar dhe me një program, që ndoshta ai program mund të jetë shumë herë më i mirë se programe të tjera të sezoneve të kaluara, vetëm sepse mund të ketë kapriço ose mund të ketë, nuk e di, e ka menduar bordi që ky moderator ose autor nuk do ta vazhdoj më atë projekt, po do jetë dikush tjetër që ta bëjë atë projekt. Kjo e bën që aty shpeshherë RTS-ja të cedojë në atë çka i paraqitet teleshikuesve, sepse mendoj që teleshikuesi duhet mësohet sepse një sezon në RTS, nëse shfaqet një program i ri, i duhet që audienca të mësohet me atë program. Në sezonin e dytë, audiencës i duhet që ta përthithi, ta bëjë të vetin atë program. Dhe më pas, sezonet në vazhdim, gjithmonë duhet jenë audienca mësohet dhe është aty, ai program është aty, përfaqëson televizionin tënd. Kështu që ky ndryshim i menjëhershëm e bën shumë kaotike audiencën, gjë për të cilën mua nuk më pëlqen faktikisht. Pastaj çështja e ndërimit të shtyllës televizive dhe gjithçka tjetër pastaj mbetet për të diskutuar, por kemi vetëm një shembull, si thua, që po ndiqet dhe shpresoj që të vazhdoj dhe të njihen programet e radio televizionit shqiptar, të njihen thjesht për titujt e tyre dhe automatikisht të lidhen edhe me televizionin. Ka një format që ti ke dëshirë ta drejtosh, diçka që mund ta kesh pas ëndër, po themi gjithmonë? Unë kam provuar shumë zhanre, do me thënë në gjithë eksperiencën time, kam kaluar shumë zhanre televizive dhe programacioni, kam bërë gazetarim politike, të cilën e kam zhvilluar shumë për ai shko sa unë e kam bërë atë në televizionin Klan. Më pas në Top Channel kam qënë tek emisioni pas ditës në Top Channel, ku kam pasur një, si thuash, si bashka autorsi në programet e mija
me të ftuarit, me tematikën, me xhirimet jashtë, domethënë, dhe gjithçka që duhet të përmbushte një një ditë në pasdita ime në Top Channel dhe pastaj kam punuar shumë edhe në backstage, po në pjesën e këshilltarit për media dhe në pjesën institucionale, do të thoja, dhe administrative, por më kam mbetur spektakli. Që nuk e di pse të shoh shumë të në spektakli. Po. Inshallah fjala jote dëgjohet. Dhe më ndjell këtë gjë. E kam dëshirë shumë të madhe që të bëj një spektakël dhe vërtet Gerta e vërtet duhet të jetë tek spektakli, sepse un jam shumë spontane dhe lëvizjet dhe lirshmëritë në një studio të madhe televizive mua më nxjerrin totalisht aty si ku dua të jem un. Zërat ton që nëse futesh në Big Brother mund të marrësh një spektakël të madh. Jo, nuk e besoj. Nuk e besoj se lidhet gjithmonë ashtu. Do të thënë që të hyjë Big Brother për të marrë një emision apo një spektakël. Po të ndihmon. Do shikoj si alternativë? Shiko, unë kërkesën për të futur në Big Brother e kam pasur që tek BB1. Që tek i pari. Hezitova shumë dhe hezitova jo për shkak të dëshirës time. Dëshira ime është shumë e madhe për të marrë pjesë, sepse nga që jam një natyrë që më pëlqejnë sfidat, më pëlqejnë të rrezikoj si natyrë, pse jo mos ta provoja dhe dua thjesht të sfidoj dhe veten për të kuptuar që po, unë mund t'ja dal edhe në këtë sfidë kaq të vështirë, sepse mendoj seriozisht një nga sfidat më të vështira është pjesëmarrja në Big Brother. Dhe jam tërhequr për shkak ndoshta dhe të familjarëve, të ndikimit nga jashtë, gjithmonë duke menduar paksa dhe komentet, opinionin. Dhe gjitha këto, unë jetën time nuk është se e kam zbuluar shumë. Po, është vërtet. E kam bajtur të mbërthyer, si thuash, dhe vazhdoj ta mbaj ende. Dihet e përgjithshmja për mua, po unë kam kaluar një jetë shumë sfiduese. Pse? Në jetën time, kështu që do doja që shumë gjërat i mbaja ndoshta dhe rezervë dhe pjesëmarrja në Big Brother të bën që do jeshe zhveshur dhe i ekspozuar në totalisht çfarë ka ndodhur në jetën tënde dhe publiku ndoshta jo shpeshherë i kupton pjesët e tua të jetës dhe prandaj unë edhe kam hezituar tek Big Brother 1 dhe në Big Brother 2 pata kërkesë për të hyrë, por me qënë se ishte Olta, ja lash asaj radhën. Kështu që tek treshi nuk është e përjashton. Apo je trëmbur tani? Ndoshta, sepse u krijua pak a shumë një ide e përgjithshme se si jemi ne në përgjithësi, sepse pak a shumë Olta u zhvesh nga gjitha ajo mburoj që ka patur, deri dje mburoj personale dhe në jetën e saj normalisht. Kështu që gjërat janë zbuluar dhe nuk e di, do ketë më kuriozitet që të hy unë, nuk e di, do me thënë. Nuk them që do ketë shumë, se Gerta është komplet një tjetër personaj. Nuk e di, do me thënë, nuk... Tani për tani asë nuk e mendoj, sepse duke patu parasysh gjithë këtë eufori të opinionit publik, i cili është gjithmonë paragjykues dhe nxiton, gjithmonë të japi ide të tij dhe nuk e ka përgale fare që të vendosi etiketime të ndryshme, të prekin pjesëtar të familjes, se dakord hynë në Big Brother, por okay, jam unë personi që ekspozohem, por nuk kam pse të përfshihen të gjithë anëtarët e familjes. Çka e pam në këtë Big Brother, që ndodhi shumë më rënd se sa çka ndodhur në Big Brother 1. Kështu që kjo pastaj të bën që të edhe të mendohesh, sepse vendosen etiketime shumë të shëmtuara, ndërkohë që edhe shpikin ngjarje, si kur i ke kaluar ti në jetën tënde, po që s'kan lidhje fare me ty, dhe pa dashje opinioni publik ndoshta dhe i beson. Ndikohet, patjetër. Kështu që është për të menduar, është për të menduar. Në qofë se tek Big Brother 1 ka menduar thjesht, do më thënë sepse kam pasur këto indikatorit e jashtëm që më kanë tërhequr, por dëshira ka qenë e madhe, ta shi ndoshta dhe dëshira ime ka filluar ndoshta dhe të zbet pak, sepse për gjitha arsyet që të thash. Partneri, bashkëshorti, nuk do ta kishte problem. Po njëti, po. Nuk do ta kishte jo ide. Nuk do ta kishte problem që ti të futeshe.
Jo, jo, madje në Big Brother 1, ai ishte një nga personat që më tha që futu. Më shumë kam penguar prindërit, se sa burri. Të mori haqet Olta tani, më shumë se ata të penguar. Më the pak më përpara që ke pasur sfida në jetë. Cilat janë ato? Nëse mund të përmendësh në njërën. Kë quan ti një moment të vështirë dhe sfidues në jetën tënde? Po, sfidues është momenti kur ti ikën nga një punë. Dhe ngelesh pa pun. Shumë sfiduese, kur je dhe familjare, aq më tepër. Sfiduese, shiko, Shqipëria ka diçka. Të jep luksin dhe komoditetin për t'i prekur të gjitha gjërat. Por, në fund fare, është po kjo Shqipëri që të jep goditje, të jep shqelmat, që ti të prekësh fundin e gjërave. Që ti sot e shikon veten në maj dhe nesër ti e shikon në tokë. Do me thënë, kështu që pa diskutim që nuk jam vetëm unë e vetëmja, ka shumë persona të cilët përpiqen që në jetën e tyre të cilët kanë një profesion të caktuar, janë të shkolluar, kërkojnë të ndërtojnë një jetë më të mirë për t'i dhënë ndoshta dhe shoqërisë, por jo, është, janë njerëzit këtu që e bëjnë gjithçka të duket në një moment të duket shumë e errët gjendja në cilën ti jeton në vendin tonë. Të ka hequr njëri nga puna në mënyrë pa drejtë? Po, patjetër që më kanë hequr nga puna në mënyrë të pa drejtë, nga xhelozia femërore më kanë hequr nga puna. Ashtu. Po, por prap unë nuk jam nga ajo feministja e thekur, edhe pse më kanë hequr nga xhelozia femërore. Si reagon, si ke reaguar? Kam ikur dhe kaq, si kam reaguar, jam konfliktuar. Do me thënë, kam debatuar me personin, pa tjetër, jam munduar të kërkoj të drejtën time më lartë se tek pozicioni shefes time, gjithmonë ka një hierarki. Jam munduar të kërkoj dhe aty të drejtën, por nuk e kam gjetur, kështu që, për shumull, nga Top Channel, unë ika sepse ajo që ishte mbi mua, se thua shkuredaktoria, unë dje gjeloze. Dhe arsyeja, dhe ma tha shumë hapur, që arsyeja pse dua të ikësh, Gerta, është sepse nuk kam asnjë gjë nga puna, nuk kam asnjë gjë nga ana profesionale, por thjesht nuk më ecën muhabeti me ty, kaq. Më thënë, sepse unë nuk isha ajo vajza që duhet të bëja lajkat edhe të shkoja çdo ditë në mëngjes, të çoja ndonjë frut, ndonjë kafe, ose... Do me thënë, këto janë... Ka vite, nuk këthejmë tani, ka vite, por këto janë të gjitha situatat që ekzistojnë në Shqipëri. Prandaj, ajo që të shpjegova pak më përpara, tek Shqipëria jo në dashur, janë pikërisht të njerës që ty të pengojnë të ecësh përpara. Por mendoj që gjithmonë më bëri shumë mirë, faktikisht më hoqi. Ashtu, pse? Sepse me njëherë pas asaj, unë vajta në RTS dhe realizova ëndrën time, që ishte të zhvilloj një program timin personal, sepse aty isha edhe me njerës të tjerë mbi kokë, të realizoj ëndrën time si shtash, të bëja një emision timin që ishte Silueta. Pare Siluetës kam pasur shi programin, po dhe aty kam qënë me Enkel Demin, të cilin e falenderoj jashtë masë, pëse ka qënë personi që mua më dha shancin për të qënë pjesë e ekranit të RTS-s. Kështu që ati personi jam shumë falenderuse gjithë jetën. Edhe mirë njose. Pa tjetër. Shpesh harrojt kjo blerë. Jo, është personi parë që më ka hapur ekranin, se tu ashtë, jo se mu ekranim ka munguar, por atë që unë ka dashur të bëjmë, më damë në cimë, pa tjetër. Po të ikë është jashtë Shqipërisë, e ke menduar njërë? Jo, nuk e ka menduar asë njërë. Nuk e ka menduar kur, sepse gjithmonë e kam lidhur, personin tim e kam lidhur me pasionin më të madhë që unë kam për të punuar, që është televizioni. Unë, po të ikë jashtë, unë nuk mund të punoj në një televizion. Nuk mund të punoj në gazetari. Kështu që unë dua që punën të bëjmë e qef, të bëjmë e dëshirë dhe nuk dua të jemi detyruar të punoj thjeshtë për të marrë një pagë. E urej këtë gjë. Në me thënë, nëse ti do më thuash mua që Gerta do bëjmë një projekt bashk, okej, do themë, dhe unë e beson që nuk të pyes fare se sa do më paguash,
Në qofë se mua do më pëlqeje kjo gjë? Mos e thua e të më të madhe, Gerta. Se të heri do të marrë në telefonë dhe shiko se kam i projekt shumë mirë, po është pa lekë. Jo, nuk është idea pa lekë, po do më thënë, jo gjithë shka e lidh me atë gjë. Me paran. Me paran, kjo është. Tani, qelsin e suksesit të një marrëdhënie e që zgjatë ndër vite, dhe në e thuash? Mendoj, tashi është, kjo fjalia dhe fjala klishe që është dashuria nuk diskutohet dhe unë kësa i më shoj fort që dashuria është suksesi i mbarvajtjes e një çifti. Në momentin që dashuria mbaron, gjithçka e mirë që të bën bashkëshorti dhe e kundërta, ty të duket si një tmerr. Kështu që pa tjetër që unë them që kjo është e pandryshushme. Por, përveç kësaj, do të thuash ti, nuk është vetëm dashuria, se nuk kemi gjithmonë me lule, fesh me lule. Unë mendoj që durimi është më pas, pas dashuris vjen durimi, në qofë se në një qift ka durim për t'i ndryshuar gjërat, për t'i të mirë kuptuar njëri tjetrin, ndoshta ndonjëherë për t'bërë edhe diçka që ty s'të pëlqen, po i pëlqen partnerit, bashkëshortit, je i detyruar ta bësh, dhe ndoshta në një marrëdhënie kjo është vrasësh me pambuk, i themi ne. Kështu që e vë dhe pak në seder, dhe në një anë ti vërtet bën atë që ai dëshiron, kundra dëshirës tënde, por ti do kuptosh që pas një kërkese që ti ke ndaj atij dhe ai do bëj po ashtu. Kështu që të dyja këto do shkrihen shumë mirë me njëra tjetrën, dhe pa dashje, secili gjen pozicionin e vet dhe asgjë nuk bëhet pastaj jashtë dëshirës. Kështu që mendoj që kjo është edhe një pikë tjetër shumë e rëndësishme në çift. Keni pasur ju momente të vështira? Po. Në gjithë këto vite? Po, kemi pasur momente. Momente të ratje nuk kam pas kur, shyqyr Zotit. Pa, po momentet vështira janë të llojeve të ndryshme, më vjen me shumë gjëra. Jo, po duket sikur në çift, unë prandaj i paraprisë, nuk dua pra pas kena parë. Momentet vështira janë gjelozi ekonomike, një moment ku ti nuk ndihesh mirë edhe reflekton në çift, një moment ku ti mund të vësh në dyshim, marrëdhënit, me ka shumë momente që janë të vështira në forma ndryshme. Pa tjetër që kam patur, pa tjetër, por duhet komunikojmë shumë me njëri tjetërin, duhet jemi të pastër me njëri tjetërin dhe në komunikim. Në qovë se e qartësojmë tjetërin dhe i themi që dhe komunikojmë me njëri tjetërin, duke ja bërë të qartë që pse ti duhet a bësh këtë veprim për arsyen që erda të ka ulona, ndoshta sot nuk ka qenë dita e dur që unë të vija sot këtu. Ama unë bashkëshorti tim i shpjegova që shiko se unë duhet shkoj ke ulona, sepse i dhash fjallën dhe kjo është në karakterin tim që unë që se t'jap fjallën e kam të pa mundur që të kthejmë mbrapsht. Por, ndoshta mund të t'lodh pak në fillim, po nëse të kam thëmë po, kam baruar e i mua bet. Mora një shëmbë, duke i shpjeguar, do me thënë, situata, gjithmonë në qift, mendoj se gjithë shka shkon mirë. Me nerva bësh në herti? Po, bëhem. Duke gjithmonë ka shreqet e qeshur. Kete t'i shpërthimet e tua? Po, kam, po, vështiri kam, nuk është se i kam të shpeshta. Do me thënë, jam natyrë që duroj, përgjithsisht, edhe në qëpëse u bëhem e nerva, do të thotë që unë kam duruar shumë, dhe së më ke kuptuar, do me thënë, nuk më ke kuptuar, ose nuk e dashur të bëhë, ose ma bënë qëllimisht. Pastaj, ndoshta dhe aty mund nevrikosëm, pa tjetër që nevrikosëm, nuk diskutohet. Kur dikush të bënë kesh, e largon nga jeta jote, apo jep një mundësi të dytë? Të kjo faktikisht unë jam pak më e ashpër, sepse mendoj që nëse të jepet mundësia e parë, nuk ka nevojt provosh shumë mundësira për të njohur tjetërin. Në me thënë, për mua personi njët që me të parën, është kjo shpreja. Kështu që tek e dyta pastaj, tek mundësia e dytë, varet nga rrethanat, gjithmonë, sepse kur personave jep shancin për mundësit të dytë, po flasë për persona, jo për qështje, sepse ka dhe qështje që mund të rikëthejrë sërish, se të vjenë në, se thuash, rasti një herë në dere dhe duhet të shfrydzosh e tjere tjere, por në lidhje me personat, them që është gjithmonë, dhe në qofë se kam pasur një mundësit të dytë, më ka qëlluar që të ndodhi sërish si e para. Kështu që
duke qenë se kam ca vite, bisupe them që eksperienca më ka bërë që nuk ka nevojë të kesh shumë mundësira për të krijuar një marrëdhënie me një person ose për të besuar te dikush. Në një merak të fundit që kemi ne dhe gjithë publiku shqiptar, kur do bësh follow prap me Oltën në Instagram? Shiko, ka shumë vite që ne nuk jemi follow. Shumë vite. Nuk është se ka ndodhur tani. Kështu që tani po të bëjmë follow duket sikur ishit zënë tani po bajtoheni. Po bajtohen, po, nuk ka vlerë, domethënë, kështu që plus i kemi të dyja të hapura profilet. Mund ta shikoni, mund ta shikoni njëra tjetrën. Nuk është domethënë se kjo fare. Të ka falendëruar ajo për gjithë mbrojtjen dhe punën që ke bërë tani jashtë, ti ke pasur punë më të vështirë se ajo aty brenda. Ajo përdesa erdhi nga spektakli, erdhi direkt në shpinë time, do me thënë, kishte nevojë ndoshta për atë përqafimin, për atë miratimin, aprovimin tim, një fjallën time, kështu që shenjë falenderuse është dhe ajo, ardhja në shpinë time, pas spektaklit, një kritik, që u bëdhe video. Që i bëre një kritik? Nuk pranon që t'i bëjë asnjë kritik. Ashtu, e di pse, sepse tani ajo nuk e ka idenë se çfarë po ndodh, çfarë ka ndodhur. Gjithmonë mendon sikur situata është kështu siç ajo po e përjeton, që ajo po përjeton një situatë shumë të mirë, shumë pozitive, të gjithë e duan, të gjithë kanë dëshirë të ta takojnë, kështu që nuk e ka kuptuar tamam se çfarë ka ndodhur. Që edhe ne që nuk e kishim familjar dhe bënim status e bro Oltës, na vinin të shara deri te katra gjysha. Gjerta, faleminderit shumë që ishe në natën me Olonën. Faleminderit dhe ti për ftesën. Shpresoj të shikoni spektaklet më dha. Faleminderit shumë. Ka publicitet dhe do të rikthehemi pas pak. Mi mbrëma mi që jemi sërish në gëzimi mamit dhe i babit. Dikur ishim gëzimi së dhe jemi hidërimi mamit dhe i babit. Se që ka njësë kjo rubrika, jo vetëm që nuk në flasin pas në fusin shpi. Përnde dhe unë vazhde vitë më tjetën blu se sap kush derë. Ok, falë për vete se mua mamit dhe babit më flasin, për më flasin në telefon. Dhe ka një muaj që nuk ikin e lëbësan për kësaj rubrike. Por që le ti themi që i morën për si për këto rriset kërë njësën dhe imi skandaloz. Ok, o kolek, se psikologu është rubrika radhës, kështu që pasit në barojmë unë shtrihesh aty dhe qash halet. Kalojmë tek lajmet e javës. Në fakt, dashur koleg, këtë javë do flasim për një temë dhe jo për lajmet e javës, siç nuk kemi bërë kurrë më parë në këtë emision, dhe do flasim për një temë shumë interesante që janë bashkëpunimet më të çuditshme vërdall, ose në fakt bashkëpunimet që na kanë prekur më shumë vërdall. Unë do ta nis me të parën dhe do jetë sigurisht MC Kresha me Alban Skënderaj me këngën e tyre Iluzion që ka ardhur së fundmi dhe mund të themi që kjo këngë e tyre ashtu siç pritet në fakt ka bërë ata që janë single që të qajnë për dashurinë që nuk e kanë dhe nuk do e kenë kurrë dhe ka bërë ata që janë të lidhur që të ndahen dhe që ta përjetojnë si duhet këtë këngë. Po nuk mund të prishim gjithë tjetër nga Alban Skënderaj që vazhdon edhe qanë për këngë këtë sikur nuk ka gjithçka që don në këtë jetë dhe me një MC Kresha që është full në era mode, mos e dëgjoni këtë këngë pa pasur shamim me vete. Unë nuk dua të kem shamim me vete, se unë do flas për bashkëpunime të gëzuara. Dhe është bashkëpunimi i fundit që është publikuar është ai mes Luana Vjocës dhe Bardhit, po. Po, është po njëti Bardhi që ka bashkëpunuar me artist shumë të mëdhej. Ka bashkëpunuar me Luanën, e cila vazhdon mendon që është një këngëtare shumë e madhe, ashtu siç është moderatore e madhe. Por gjithsesi lajmi në këtë mes, mos u çudit koleg, sot vërtetën thash. Lajmi në këtë mes është që Bardhi e ka ndruar xhaketën jeans për të cilën ne telendisëm vitin e kaluar dhe vazhdon të qëndroj, po në fakt është ndër të vetmit që ka pasur nderin të bashkëpunojë si me Elban Agjatën, ashtu edhe me Luana Vjocën dhe shpresoj që dhe të vazhdoj të mbesi vetmi dhe të mos ketë artistë të tjerë që të kenë ndjerin faci Bardhi. Nuk është i vetmi, po nuk ka problem. Kush është tjetër? Është Geto Gjizi për shemb. E më mirë se ja ka kunat, të gjithë falë. Sa gjëra duhen thënë ashtu siç janë. Por le të kalojmë tek një tjetër bashkëpunim që ka lindur së fundmi dhe bëhet fjalë për një bashkëpunim të albumit i Noizit dhe bëhet fjalë për këngën që është mes Noizit dhe Stines. Nuk e dim si ka lindur ky bashkëpunim midis tyre, por unë mendoj që ka ardhur atëherë kur e mban mend në atë kohë kur Stine mori në shënjestër kokën e Flori Mumajesit dhe shkoi me vrap u fshehte Noizit sepse ishte stresi që e ndiqte nga mbrapa. Po e mbajmen shumë mirë. Ok, unë mendoj që në ato rrethana ka lindur ky bashkëpunimi dhe më vjen shumë mirë që po bashkëpunojmë bashkë, se fundja fare janë dy artistë që kanë bërë mega hitin në tregun tonë muzikor. Por sa herë mendoj për Stinën, mendoj edhe që është producenti i Serena Sulis dhe i Melisës, edhe se si më vjen një kështu si aritmi, nuk e di, nuk e përballoj dot. Sigur do isha pozitiv dhe më shajë mua si negativ.
Gjithsesi, unë them të shkojmë nga tingujt të kjarës të kitarës. Shkemi një bashkëpunim që ndoshta duket i çuditshëm për kombinimin, po fakt ka rezultuar mjaft bombastik dhe pritet që të jetë ndoshta një nga këngët më të dëgjuar të verës, që është Nafia remixi mes Dafinës, DJ Gikut, MC Kreshës dhe Young Zerkës, që është originali këngës, që ne harrojmë shpesh. Por gjithsesi, nuk e dim nëse kjo këngë është kënga në vetvete syri keqi të gjithë lajmeve për ndarjen e Dafinës dhe DJ Gikut, po shpresojmë që të mos jetë realisht syri keq, sepse Alandi dhe Young Zerka duhet bëhen gati dhe nuk e përballoj ndarjen. Ndarja mes atyre dyve është shumë e afërt. Por gjithsesi, ana pozitive është që një brez i tër ka mësuar nëpërmjet sa këngës çfarë është dybeku. Çfarë është dybeku? Ai që tundet. Tu nuk e di ti çfarë dybeku? Sa tash ata që tundet dhe quajnë dybek? Koleg. Domethën, gjau keq. Pyesim të ftuarim çfarë është dybeku. Ajo në fakt është një nga personazhet më të klikuara, më virale në TikTok dhe në Instagram. Domethënë para se të shpiket TikToku ishte në Instagram. Shumë prej jush e ndjekin për shkak të live-ve të saj me macet e veta, që i keq trajton në shumicën e kohës, por edhe për shkak të thënieve të saj, të bëmave të saj që janë të shumta, le të themi. Zonja dhe zotrin, përpara jush e tëra dhe e vetmja Kiçja. Përshëndetje. Do na thuash si ke emrin e sakt, emrin si e ken pasaportë? Emër mbi emër. Ajo dihet Kristian Andreçka. Kristian Andreçka. Po, nga të lindi, nga të lindi kjo ideja. Prisë do kalit të lushnja jo. Do kalit të dy kërë. Kalon, hajde, nikim për drek. Nga të lindi kjo ideja e emrit Kiçja? Kjo ideja më shkurt. Kristiana Kiçja, nuk e di më erdhi spontanisht, sepse ju e dini që unë jam njëri spontan. Jo se ta kishte ngjitur shoqëria. Ka thirrë. Ka raste që po, ka raste dhe shoqëria ndonjëherë, po Kiçja. Kiçka. Dgjoj, se un kam një pyetje shumë serioze për të bërë, që më pëlqen t'ia bëj shumë njerëzve që vijnë këtu, që janë të ftuar këtu. Pse je kështu? Pse jam kështu? Se jam. Si dukem unë ti? Jo. Unë jam shembulli i rinisë shqiptare. Jo, kuptoj këtë pjesën. E kam fjalën pse je kështu të tipit. Kaq mendje hapur, thot kaq e drejtë për drejtë. Këtë personazhin që ke krijuar drejt për drejtë sot se. Po pra jam shembulli dhe jam e lindur. Ne në fakt kishim një pyetje që po diskutonim kur po diskutonin lajmet e javës. Ti e di çfarë është dybeku? Dybeku? Po. Ajo që përmend Dafina te kontatet. Tunde dybeku. Sa kolegu im nuk e di. Po. Çfarë është dybeku? Okej. Diçka ka shkuar. Okej. Vazhdoni programin jo të dy. Dypeku është ajo që tundet. Faleminderit që më tregu bulmeti me. No, okay. Që tundin mamat. Nuk ka problem. Nuk ka problem. Okej. Okay. Se thot tunde dypekun, tunde me stil. Po pra dypekun tunde me stil. Le ta lëm dypekun mbrapa në këtë. Gjithsesi, e mësuat një gjë të re ju të dy sot. Si ka nisur 2023-shi për ty? Kishe se këtë ja bëjmë të gjithë dhe neve pyetje. 2023-shi ka nisur më herë me lek her pa lek. Ashtu shtyhemi. Po pse s'po bën lek në TikTok? Po bëj, po bëj, po. Si jam e kënaqur, nuk e di pse si jam e kënaqur. Bashkë më shumë lek. Ti bër virale gati 2 ditë. Të paktën shtyhemi që të kemi lek për qiran, e për makinën, se për gjërat e tjera. Që ka shpak mi, kolegët e tu thonë që ne bëjmë milionë. Po. Pastaj unë shoh gjithandaj në TikTok, e bër virale, vetëm vide të. Po marr më pse do dini ju pasurinë time sa marr unë. Po. Po marr vetë. Pse mos e di? Je që je. Nëse mos na thua. Vetë që je drejt të vetë. Marr mbi 50.000 euro në muaj. Që që se edhe vetë re. Edhe vetë re. Po, në fakt, ti e përpjekur që të qash në treg, do më thënë. Ke pasur një biznes të cilin e mbyllë. Po. Dhe në e thua është vërtetën e këti biznes dhe kur se ke thënë. Po, pra, që nuk e kam thënë, nuk e kam thënë, sepse po të thënë fliqem, sepse është turbe, hapa dhe mbyllë. Unë përbësha gati dhe me hardha ty me bëne të edukur në e po... Sepse është tur, unë si hapa dhe mbylla. Po nuk e kohë asë vetë se kuptova, më duke se ato legi ishin në ramë, ose ndërshëta dyqani ishte... Prit, se unë do të shkëderim fund kësaj, prit kolegë. Pra, ti kishe x lek, budget, që i kishe fituar, dhe the unë do marrë me qëra një gjë, dhe do i vesta... Edhe qëra në kishe shumë lirë, kisha 150.000 lek. Ku ishen ka qërë në qëra? Nastirë, mori, te lajgja jo. Dhe e hape, bërë gjitha të reklame, të gjitha këto, dhe mbyllë. Falimentove? Në më thënë, as kishe punë, as dije ta bëja atë punë, qëfar? Falimentove! Falimentove!
Ta një mentua pa e hapër fare. Apo, apo teorime konspirative është ti kishe një buxhetor dhe ti ai buxhetorit e iku. Kishe na e thytë vërtetë do të Po, vete thë jam shembulli i një shqiptar, i them gjëra të hapura, thuaj hapur gjë. Po falimentu, nuk kisha nerva pra të ndërsha me të. Ti ishe vetëm ti ajo që vetëm ti bëje. Vetëm unë, unë, unë. Kisha, po jo, puntore kisha. Do ta bash çikë. Mos mund të do depiloj unë, unë gjithë kjo femër do depiloj. Por e bukur është kjo teoria ime. Një sekondë, e bukur fare është se mora dhe ato të dushit për të larë kur merdhi hidrauliku tha ça, nuk bash, këtu tha dushë të zakorendi edhe la shpar. Okej, kjo paske qenë arsye pse që kanë mbyllur pastaj hidrauliku. I kanë thënë të zakorendi, shumë interesante. Nuk e ke gjë. Sa gjëra që ndodhen janë sa njerëz që marrin iniciativë për ta biznesin dhe falimentojnë, nuk kanë asgjë. Ti bravo të shoh për iniciativën një herë, po. Po aplikot e Ministria e Supermarketit për ndonjë fond. Sa ta japin? A kam seriozisht? O më mos thjesht, a kam seriozisht? Okej. Si e kishe emrin? Ministria e Supermarketit, se Dona Bilali është ministra. Përshëndetje Ministria, dua që të më dhurosh një shtëpi, po që e mundur. Okej, okay, kjo direkt është pia. Është Arbrajdari këndi. Arbrajdari. Në fakt, i ke kohë që e kërkon një shtëpi, prandaj u futa edhe një reality show, It's My Home, që ka rinisur sërish, ti ke një kështu një bif me... Ka rinisur sërish? Po, ka rinisur sërish. Nuk para një muaj, apo? Po, dhe ka rinisur sërish. Ka rinisur, po unë, se di, unë pretendoj që të fute me në një Big Brother, ku di unë tani. A, më pëlqen këto, të dorës dy, do më thënë, do direkt e Big Brother. Po i provoj ato. E provova unë ato. Plasim atë që është të shi, kisha, disa personajë që anë aty. Pa kemi interesantë sa ato. Jo, s'pare një dhe njëri. A minë në ke krymba. Do qojnë, di thëmë, Unë dua të futem në Big Brother, dua të futem, do marrë dhe Andin, shokun ti. Jo, jam e Kevin, jam e Kevin, jam e kolegun tim, jam e Kevin. Se nuk mendon ju se unë nuk jam e bukur për Big Brother, unë jam më interesante se disa personazhe. Je shumë dhe du t'ishe në Big Brother, këtë po them e dhonë, kështu që vitin tjetër... Vitin tjetër... Bëj një thirrje publike për vitin tjetër, ata e din vetë, e shojnë vetë. Më mirë që nuk je këtë vit, se kishe Luizin aty dhe aje ka fituar të shikë, kështu që... Aje ka fituar, po unë kështë hasë më vje dhe u dashuroja me ta. Vdes për Luizi Maroj. Kemi Kjara Tito. E pra, ke qef që dhvit ka fshoj. Kemi Kjara. I kam shumë i natë njerëzi që janë, nuk e di, do të bëj show, po zdi të bëj e shkreta. Po fërë nësë sullë. E pra, ullu pak të të nëjë. Ofe bëzi ullu, ofe bëzi ullu. Ishim shumë mirë. Ofe bëzi ullu. Nuk e di. Asaj shpi, asaj... Shpis i duen personaje karizmatike, personaje spontan, personaje dhe strategjira. Këtë pra po them... Apo je gjeloze se... Se Lusha kishe gjitha të kontingent të vitët me Tejan, me Kjarën, me po shimi, Ronaldo... Një sekund falit, Ronaldo e kam shumë gjanë se kam qenë të emisioni ti. Tani, 4-5 personaje gjuhin në Lushin dhe si nuk doli njëri që, që nuk e përshëndeti Lushin. Kush e ka përshëndetur? E kam përshëndetur, ata që në fillim, Ronaldo, Teja dhe Kjara, e kam përshëndetur. Me atë rast përshëndes unë Lushin time. Ata u quajtën banda e përshëndesim dhe në lushnin e banda e lushnit Tejas edhe Kiçes. Keni një tjetër ambasador? Mikela, Mikela se Mikela është. Edhe Mikela, edhe Mikela. Keni një tjetër ambasador tjetër? Ku di un, çfarë di? Kanë çifte të zëre, po s'ka gjë ajo. Vaje zëre. Ajo nuk. Sharqirin, sharqirin. Kë? Sharqirin pra. Sharqirin që hahet fruti, ai është i famshëm. Është më i famshëm. Është më i famshëm nga. Se dje që kishim një sharqir me fundet në shqip. Okej, çes un kam ndjekur ty që në fillimet e tua, që para se takoje doktor Skerdin, që para se të bësh shumë virale në TikTok, shpikë TikTok. Edhe kam qenë Instagramin. Po pra, atë po aty. Jo, jo TikTokun, Instagramin. Po më lër mi ta mbaroj. Kisha Instagramin një. Po, po, po. Pra, që në momentin që ti ishe kisha Instagramin që bëj live-et tua në Instagram herë vetëm herë me të tjerë. Dhe e bë personazh viral herë duke rrahur macet, herë duke përdelur. Jo, jo, si kam kapur, se unë i dua macet. Çik, kam video, kam video të favorites. Kiçë mos më tin zje. Çi ke dhunuar? Jo, jo, nuk i kam dhunuar. Macet unë dua, janë kafsha ime preferuara, ne kam bër. Kamera, të lutem, qartësoj këtë këtu, tatuazhin. Ja, se do qartësojmë. Po, po ta lëvizësh dorën me 120 orë ti shqer. Vazhdo bëj pyetjen tënde. Vazhdo pyetjen Kiçë, mos na. Macet, po. Dhe si reagon familja jote për shkakun kur çe që bësh virale, që bësh meme gjatë gjithë kohës, për flitesh gjatë gjithë kohës, se besoj në Lushnjë je personazh trend aty. Në Lushnjë? Në Lushnjë apo gjithë Evropës, se s'po të marr vesh. Gjithë Evropës. Pse ku janë familjarët e tu? Andi, unë nuk duat të asë kur për familjen, i duat jo, jo. Shumë, duan jo, jo, shumë. Duan, jo, jo, duat të them si reagojnë, atë mbështesin, a i kënë kra. Në disa raste, po në disa raste. Për gjithë rrugtimin që ke marrë në... Në fillimet e mia, jo, kurse tani
I ken krah, në mbështesin. Ne përshëndesim. Ka pasur në një moment vështirë të gjithë kjo aventura jote në rrjetet sociale që e famshme, që për shembull, nuk e di, e prekur, ose ke menduar ta lësh fare, ke thënë që m'duhet mua, ke pasur presion. Nga familja? Jo, nga familja. Nga shoqëria, nga komentet. Jo, fare, ato nuk s'm'interesojnë fare. Por e kam thënë dhe në video live kur më ka penguar vetëm një histori dashurie që kam pas me tika. Në Kosovë? Ai ka qënë, jo, ai ka qënë që ka pas histori shumë të gjatë me të. Shumë. Upa. Dhe kam thënë TikTok. Fatkesia? Jo? Jo fatkesia, një person, një njëri. Shumë, të digam shumë histori rra të kiche. Të digam shumë histori rra, apparently. Dhe mi që shkova në Kosovë, dhe ne tregosh historinë të në Kosovë, pse përfundoj, si ishte kështu si prall, ti ke nga Tirana. Se mban mend o zot. Kush? A i ke në Kosovë ti? I ka në Kosovë, mora pjesë në një emision. Jo, para se qkoje në emision. I kja via, i kja via. Kështë një histori dashurie? Kisha një histori dashurie me i fjallë. A i më la. La ty? Më la i mua. Po pëse se leti për para të bëhe legjë ti? Unë e doja atë. Po pëse të lami, pe më thymi? Po aman me i Kosovar, ku marrin Kosovar të firma shqiptare, aman se do. Në fakt e vërtet është po të më ndosh. Nuk marrin Kosovar firma shqiptare. Letri ka marrë Sarën dhe me Shqipëria. Sara është ai shumë shqiptare. Shumë pak, shumë pak. Rritur në Gjermani, kështu që nuk quhet shumë. Pse Angeli, ajo Sara Pimi. Dagzi, po Sara Pimi, kështu që... Kështu që kiqe, thuja vetës. Pra pa që fatin e Angelit. Që ke thënja jote që Kosovarët nuk duan vajza shqiptare. Mund edhe të duan. Jo, më jo, se duan, se a futa dhe unë kotë. Ndoshta ka qënë fati jemi keqës në ndeshë. E, ka ndikuar, po, po. Jo ka qënë, po ajo ka qënë në nese. Zotin madhë, vazhdo kolegë. Jo, a i përmëndi pak më para... Shumë interesante. Këto momentet e vështira, po që unë do të pysë pak për komentet që mërë. Unë e shohë që ti sështë e vret mëndjen shumë në thonjë za për komentet, madhe njërësit e shi nga të ofendimet e fillimit, filluar gjithë kërkojnë këshillat, çfarë të bëjmë me këtë, çfarë të bëjmë me atë. Pse unë i marr njerëzit me zorit dhe majtë ti më ndihmosh mua? Nuk të ndikojnë fare. Asnjë gjë interesante. Fare. Mendje hapur, ku doli kjo gocë nga lushnja që u bë mendje hapur me më qafsh mua. Po ja që pas ka lushnja kështu. Me disa ti ata që janë Big Brother gjithë nga lushnja. Po, jo, jam vërtet, kështu që. Sidomos kjo është shumë interesante. Po? Unë kam parë shumë video me të ndërë që ti di rjedi. Kolege, po në fakt ti ke shumë qef që ti futesh televizionet. Po, moderatore kam shumë qef. Ke aplikuar në televizionet? Jo, s'kam aplikuar, sepse më duhet vazhdoj njërë. Kam qef, futem jem Big Brother pasaj. Edhe ti si, që nga këshu... E kam synimin atje dhe me ndoshë... Që nga alla lushnjare kjo gjë, që të futem Big Brother për të kap emision. Jo, më jo, unë e kam qef. Se Ronaldo hyrin Big Brother për të kap emision në top. Jo, Ronaldo ka qënë, unë kam qënë njërë iftuar në emision. Oke, po për të kap emision në top channel, pra, për të kap emision në top channel, Kjara nga nga tjetër atë synim. Ka, që më shumë sigurit do kap i Luizi para Kjarës, nga nga tjetër edhe Mikela, nga nga tjetër kush, edhe teja të gjitha aty. Mendon ti se do futem unë? Po unë kam bërë thirrje publike që të futesh ti, ti thua Amerika. Një tjetër është sigurt fare që do jesh Big Brother, ta them unë. Ku e kupton? E kupton nga sepse asaj shtëpis, sepse asaj shtëpi i duam. Më fal, ti lan, ti pastron, ti. Ku e diti që lajon? Po, Dani it's my home. Oh, po po. Pse nisi it's my home vajta për të larun apo për? Po të them që prandaj duhesh asaj shtëpie se ditë lash, ditë pastrosh, ditë bësh humor, ditë bësh virale. Çfarë do ai shtëpi tjetër? Po kishe se duhet që unë ke paguaj për t'ja gruar. Një sekund, dhe siste, unë do t'pyes pak për një gjë që u bë virale, që e përmendi pak, po që ne e kaluam qiksi me stil. Për doktor Skerdin. Po. Doktori. Po. Nuk t'kemi parë këto kome atë. Nuk t'kemi parë që t'kesh... Nuk e di, janë pishëm rrëdhe midis jush, apo? Që po ndodh midis të e doktor Skerdin? Të regoj e sinqert një herë. Njërë se intereson. Unë doktorin e dua shumë, a je di shumë mirë. Ka qenë një njëri një ndër të parë që më ka ndihmuar shumë. Është një njëri që unë do të dua gjithë jetën, do të vlerësoj dhe do e falendruar se gjithë jetën, sepse më ka ndryshuar si njëri. Po tani, si njëri më rëndë një? Shumë mirë. Pa varësi se nuk takojmë shpesh, sepse unë jetoj në Durrës, a jeton Tiran, plus kur unë vetët e klinika, a i kënë Itali, por kur takojmë, unë e kam shumë gjanë, e dua shumë. Oke, gjithë shka që nga mirë me disë të edhe Oskar. Po, nuk ka për të prishu kur. Oke. Ata që mendoj se jemi prishu... Në e thua është besoj të vërtetën që ajo qyqit e zonja Eni ishte pak...
artiste. Kalojm pyetje tjetër. Po a je sinqert tani? Hajde na e thuaj. Ti je. S'dua të flas. Vazhdo. Kalojm pyetje. Nuk ka problem, jo. Un personi jo, thjesht më thuaj, thjesht më thuaj ishin iniciativa jota apo e doktorit? E doktorit. Nuk të rekoj fare. Kemi Olona dhe i ka parmuar sa gjëra, po nese, nuk ka problem. Te zonja jeni këtë do të qosh të radhës. E janë të dy dhe ka përshtyp jeni. Arditin e kam shumë qef, po te zonja jeni nuk të qoj asni. Nuk... Ska një personaj shumë që s'pëlqen se e kuptuam që... Po pse më gjitha show do t'i bëjt të zonja jeni u? Se ku do të qosh përveç Big Brother? Po, asa këtë e kuptuam. Se di, pasaj do falë, se di, se di. Po mi përshumë më të këto Dancing with the Stars s'pëlqen, ti është kërcesh e ti? Dance with me, po. Po. Për të kërcuar. Ti ditë kërcesh? Ndo është ta se di, mua më pëlqen shumë populore, do se di. Shumë mirë. Kërcesh populore. Ja, se këto. Ka lezet populore. Dajnë që nga habitati vetë dhe të pysim për këtë personajet e rrëdhe speciale. Prejtë, unë kam i pytje. Vazhdojnë me pyetje. Po, atë po bëjmë, po ti përgjigje ndo njërës në njërë. Po i përgjigje mund. Më thuaj, cila është gjëja për cilën një bërë më pishman se çdo gjë herë, se çdo gjë tjetër? Që e penduar. Në rrjete sociale apo në jetën time? Kudo. Kudo. Pendesa jote më e madhe? Pendesa ime më e madhe është që kam sakrifikuar për dashurin. E, që i kam dhënë dashuri dikujt që se ka merituar asnjë përqind. Edhe sot jam bërë, vetë pra dhe gjithë jam bërë shumë pishman, jam bërë dhe pishman për disa gjëra që kam sharë, kam ofenduar, kam egzagjuruar pak disi në rrjetet sociale, për këto gjë jam bërë pishman, pra zi tjetër. Dhe jam shumë e lumtur, shumë okej me veten time. Se si bërë pishman që e marrë me ushqyer ca kohë. Po, për e thash pra këtë, okay. E thash që u bëra pishman. Ky që nga pishmanim? Jo, jo, s'është ky pishmani vetëm, po që i kam dhënë rëndësi shumë njerëzve që si ja kam vlejtë si ja vlen parë. I vetëmi njëri që unë e dua shumë edhe kam shumë gjanë, edhe vazhdoj të kem marrëdhënie shumë të mira, është Flori në rrjetet sociale. Flori oficial? Kushtë të googlojmë pastaj. Është Flori, e di njerëzit. E di, po edhe ti e di. Flori oficial edhe Alex Vishën që e kam shumë gjatë. Okay, wow, të mërshme, mojtë. Flori të përshëndesim. Po, Alexi në përshëndesim sa jo, sa Alex Vishën po. Flori oficial. Ok, live, pa kërkojmë kush është se ne jemi dy gazetarë shumë të papërgatitur që vimë në lecion. Po. Pa ditur kush është Flori. Po, është ai gjithë ai djalë dhe Alexi që e kam shumë gjatë. I kuptuam të të dy që i ketë gjanë edhe i i mbështet, domethënë të mbështesin. K nuk ke qefti në rrjetet sociale ose ndonjë personazh që thuat çdo këtu për shembull. Pse është i famshëm? Shumica nuk e di tani ka dalë gjithë se nuk dua t'i jap rëndësinë, nuk dua t'i jap vëmendje. Çu di, kam s'më vjen as sindromat. Unë i kam shumë inat edhe s'më s'dua as ti shoh fare kur dalin këto femrat. A mendon se kopjojnë gjëra po normale? Në mua nuk është se më kopjojnë vetëm njerëz të thjeshtë, mua më kopjojnë edhe njerëz që janë personazh publik edhe vipa. Kush për shembull? Hajde. Kush? Një emër të shumë. Jo se më kështu, po marri memet e mia. Më thuaj një personazh, pse këtu gjeta veten, pse marrin memet. Ose bën. Më thuaj një personazh që ti kur e sheh thua kjo po bën diçka që e ka mbërun, ose ky ka po bën diçka që e ka mbërun. Një emër, e ke një emër besoj, se përsa ku ti the personazh dhe di një emër. Hajde. Jo që më... Jo që të kopion 100% se jo asë kusë kopion, 100%, po që në frumzohet nga ti. Po, në gjajmë disin e tip është Megi Pojani. Po ti bjesh pak. Ti ke bërë live në dush? Jo. Unë kam për shumë gjërat e tjera. Në dush? Po jam me kamera. Okej, okay, do ta bëj, do ta bëj. Po do lash kontroll. Do ta bëj. Nuk thash se premtoje, premtoje publikisht do lash. Nuk, një sekond, unë nuk është se thash se mua Megi më pëlqen, e kam shumë qejf, se më pëlqen se kemi disi tipe të njëjta. Por unë nuk është se thash ajo më kopjon më 100%, ajo ka mënyrën e vet. Gjaj, po. Presi me një çobanin ti thrasin gjysmë. Po. Megi të përshëndesim, edhe nuk kam asnjë gjë me ty, të kam shumë gjan. Okej, asnjë nuk kemi gjë me Megi. Megi shumë më pëlqen shumë se është një unë, do vetëm të dyja gjejmë veten te njëra tjetra, jemi njësoj mendimi. E nuk është se keni folën ndonjë me njëra tjetrën? Jo, nuk është se thamë unë, por e thon njerëzit. Nuk e di njerëzit. Çaston të njerëzit. Çaston. Njerëzit janë ata që duan, njerëzit duan që unë të futem Big Brother, njerëzit duan që unë të bëj këngë, njerëzit duan që unë nuk e di. Po këtu më qendro. Ti bën gjëra që njerëzit duan, po ti vetë çfarë do? Çfarë do të bësh? Unë dua të bëj moderatore, televizioni, skena, kamerat. Çfarë do bëjmë kur tritem? Mirë se ka. Moderatore apo gazetare? Të drejtoj emisionin. Show pra, girl. Do të bësh siç po. Ja pra si ty. Si e thon ti? Çka ke dim shumë se mua? Kur e mendon ke? Kur e mendon sa ke? Po edhe nëse mua. Ke shumë gjëra më shumë se unë. Dhe se kevi, po ti bësh si bëj. Pak kemi ne ato që nëse nuk ka problem. Nëse. Nuk ka rëndsi. Me vërtetë, wow, ç'na the koleg. Nuk ka. Ti jam kanë të tua tashmë, kiçe.
përveç se të bësh live në... Dua të përshëndes edhe, kam dhe një që më pëlqen shumë, që ja kam shumë qef. E di kush e kishit të ftuar para ca ditësh? Zogun. Zogun. E kam shumë që... Po ai pse përshëndetit ty? Ai, ndoshta harruar, po ai... Ai përshëndesi atë që shef filxhanin. Po, xhikën. Edhe unë shkoj dhe unë kam shumë qef këto si shkon filxhan. Jo, nuk shoh, po i kam qef. Ku vetëm më nai. Po pse shkon të shohësh? Po pse ai ke shumë Zogun? Zogun dinte. Po ti ushtrime të çomër. Okej. Ha. Se s'ke lexuar filxhana, po ke frikë nga e ardhmja. Nuk më duket se tip që ke frikë. Tjetër? Unë do bëj dhe një pyetje të fundit dhe pastaj do të mbyllim se kaq që kemi në këtë gjën ton, po mua më ngeli mend edhe pjesa për te nga cmimeve, për te Big Brother, se gjitha këto ne i shohim dhe i dim dhe shpresojmë që të arrishë ty. Te pjesa e dashurisë që thej që është gënjur. Mua aty më ngeli mend edhe dua ta di çka ka ndodhur. Ua vazhdon ky. Pa e la prami? Mo. Lërë të shin. E la shumë se më trathonte, trathin se fal. Shumë bukur. Kolegun mendoj që edhe Kitchen si Zogut, ti le mundësinë që ta mbylli ajo programin për sot. Po, vërtet. Ti japi mundësinë të jetë moderatore për që të qetësohemi motor. Atë s'ke gjë të shkruar, ka të morë, po nuk. Ka problem, mund të bëj mbyllje si e jotja. Atëherë, okay. Atëherë, do të dalë këtu Kitchen. Do dalësh aty. Do dalësh edhe këtu, po. Koleg, ti kem ne apo? Jo, më e shohim live pse. Po, ne me publiku jot Kitchen. Okej. Të dashur dhe të nderuar miq, edhe dashamirës, do ju themi natën e mirë. Ha? Po, po, natën e mirë. Sot të ftuar kishim Kitchen, Antin edhe Kevin. Kevin. Po, nga një tjetër. Kështu që e dini vetë juve. Duhet më bëni mua follow në TikTok Kitchen oficial edhe në Instagram. Do i thosha edhe të gjithëve që okej, okay, na mbyllet sonde. Natën e mirë. Kitchen Azur Java. Natën e mirë. Ai është aktor, komedian, një nga ata që stand-upin e ka bërë kur nuk ishte kaq cool sa është sot, edhe ka pasur sukses shumë të madh, po e kemi parë edhe si balerin të mirë. Së fundmi na habiti me prezencën e tij në Big Brother, edhe të shumtë ishin ata që menduan se doli më shpejt se sa e meritonte, dhe jam e sigurt që sigur kishte zgjatur dhe pak do ta kishim parë në finale. Kent Azizi, faleminderit që jeni në natë me Aulonën. Faleminderit që jemi në një natë me Aulonën. Si kanë qenë këto ditë? Shumë mirë, shumë mirë. Ka qenë një periudhë, po themi disa muaj, besoj të ngarkuar nga ana e vëmendjes, e audiencës, fillimisht Dancing, më pas Big Brother, ndërkohë që ti për shumë kohë ke qenë, mund të themi, një personazh i rezervuar më përpara. Ka qenë më tepër ngarkuar sepse unë lash shumë gjëra për të hyrë në Big Brother dhe të rimerjet kohën po flasim, të rikapje gjërat e tempin. Ishte çike vështirë. Me fjalë mundeshën, si më thënë, një muaj gjysëm, dy muaj, në kohë që tjerë të rrinin në Big Brother dhe uleshin në divan dhe diskutonin, kisha për të rimarë atë gjë. Lash para se të futesha në Big Brother. Që do të rregojmë me sinqert. Kur të kam parë që u futen natën e parë në Big Brother, pyetja që bëra me veten ishte, u po genti ç'ne? Pse? E thjesht fare, nuk kurse se kam pas të i gjotë më qefët. Nuk kurse se në Big Brother hyet për dy gjëra, hyet për vëmendjen, hyet për thjesht i famshëm ti, thjesht hyet për lek. Kaq. Lekët për fëmijët e mi që t'i ndaja në tre llogari bankare nëse do fitoja për shkollë. Mm-hmm. Kaq, kjo është shumë e thjesht. Unë jam një artist që ka punuar gjithë jetën dhe nuk është se kemi arrit të kemi po flasim i benefit financiar që ti mund ta kapësh për 3 muaj. Fati e donte që mos të shkoja deri në finale, edhe kaq nuk ka asgjë të keq, lojesh. Shumë aktorë që kanë qenë të ulur në atë kolltuk e kanë shprehur këtë edhe në formë keqardhje, faktin që në profesionin tuaj lek nuk bëhen. Pse gjendje jemi akoma në këtë fazë? Dgjoj, nuk është se flasim nuk bëhet lek. Në fakt ti lekun e ke gjatë projekteve dhe punëve që bë ke në vazhdim. Për shembull, kam qenë edhe pjesë e portokallisë, emisioneve televizive, që ti e ke lekun, po flasim mujorë, që janë, po, gjithë kemi... Një rogë, bazë, që ti e merë... Po, jemi familjarë dhe kemi shpenzime mujorë, se kemi kredira, kemi, janë, unë kam tre fëmijë, që janë shpenzimet, po flasim, nuk janë të pakta, që ti duhet të sjellësh një total mujorë, që po ti bësh llogari, ke tre fëmijë nuk është pak sot. Kështu që kusha i në Big Brother është një lekë që ti e merë shpejt për 3 muaj. Po flasim që është një sasi lekë që ti thua unë garantoj shkollimin e 3 fëmijëve dhe flej mendjen dhe pjesa tjetër pastaj ngjelet për edhe për gjëra tjera. Sepse
për ato duhet legët e ke fundit. Pa tjetër, për ato përpijin. Ose si ka thënë, për shumë, unë jam e shprejën e, ka qenë një boksier, që është bërë dhe film, Primo Carnera, që thoshte unë grushtet i kam ngrënë dhe do vazhdoj t'i ha dhe do japë për të shkolluar fëmijët e mi. Kështu që dhe ne grushtet e jetës i hajmë gjithmonë për të shkolluar fëmijët edhe për të ecë para dhe jo për të dhënë moral se si jeta është kjo është ajo. Jo, jeta është shumë e vështirë. Ka të tjerë për shkak që t'japin moral pa pas moral. Dhe kjo është ajo që s'duhet të jetë, po flasim edhe në Big Brother. Megjithëse jemi bëjnë moral pa pas moral, vetë. Ani ti çfarë do? Do të të pyes për kë e ke fjalën? Jo, e kam për gjithë përgjithësi që s'kam pse bëjnë moral, edhe nuk kam pse tregojnë se kush janë vlerat e jetës, ndërkohë që nuk janë përballë fare me jetën. Sa aty janë personazhe janë të rinj, janë të dhe nuk kurse kam pas sakrifica në jetë, edhe mund të tregojnë se çfarë mund të bësh në jetë. Ti mund të kesh ardhur nga një, po flasim background, se unë jam dhe në i morë saktuar, që kam qenë refugjat Italie, kam jetu e kam pas vështirësitë mia. Unë nuk kurse kam tregun e njerë historinë e jetës time në... Se me tregun historinë, ta hapë kutin e Pandorës, se sa kam vujtë. Tani, ti nuk të hapësh kutin e Pandorës, po ti e ullur, jo, do e hapësh... Jo, nuk do i hapësh i rëfesh psikologut. Do t'i rëfesh psikologut, po jo për çka kam kaluar në jetë. Po jo, shiko, në... kushdo ku ulet në atë koltuk, ne e pyesim për momentin më të vështirë që ka pasur në jetë. Momentet e mia gjithmonë jeta është e vështirë. Në çdo moment dhe ketë vështirë. Kështu që nuk është se askush nuk e ka të lehtë jetën, sidomos kur ti vendos të bësh familjen, edhe të krijosh një familje, nuk ke momente të lehta, ke gjithmonë momente të vështira. Momente të vështira unë kam pas gjatë gjithë kohës, një moment kur ti ikën nga një punë, në një moment kur ti do të bësh një projekt dhe nuk ta japin atë projekt, në momentin kur ti do të arrish diçka dhe ti shikon që është një dikush i tjetër që ta merr dhe ta merr, si më thon, unë e kam thonë, këto të vrasë me bukë ngoj, të ongër bukë, jo me të marrë vëmëndjen. Se aty për shumë, ti e shikon dhe edhe në prime, edhe në spektakl, nuk lena së të flasësh. Dhe ti duhet t'jesh kaq i kulturuar dhe i respektuar dhe i qytetruar, sa qytetarin të marrin për dopsi, kur ti tjetër e le të flasë. Ja, ky është i moment për shumë që mund të flasë, jam ke psikologi, jam ke ty. Kurse aty për shumë nuk ja del dot. Pavarësisht se unë kam folë dhe kam folë goxha. Dhe një nga defektet e mija, defektet, po e që defektet, thonjza, unë dola sepse isha i qytetëruar, por tonaliteti zëritim, që është zë aktori, se unë jam shu që t'jem komedian, që dalë dhe flasë vetë në salë, dhe duhet mush një salë me 300 veta, 400 veta me zë, dhe dola dhe me letër në komande, ishte kjo letër dhe për ty gentë. E ke akoma pengë daljen e parakoshme? Them drejtë nuk isha i përgatit me dalë. Them drejtë dhe nuk pa mori mëndja kur që do të dilja në të momente. Sepse nuk kështë se kishte po flasim edhe personi tjetër që ishte, nuk po flasë për se shë bërë si Voldemorti, asa që s'duhet ja përmëndi me emrin. Nuk po flasë për Olden, po flasë për maestro, nuk kështë se maestro kishte në të momente maestro. E emrin e ka vën Olta. Kuptoti, është flasim për maestro, me një emrin që e ka vën Olta. Për Armaldon. Sepse është ka një personalitet vetin dhe pa diskutim ka qenë një lojtar që mbas meje u bë mori atë që kishte po flasim që ka sot. Bilesa i edhe ka shprehur që thotë unë përfitova aty te Gent Azizi Olda. Dhe u bën shumë kundër meje dhe shumë unë isha i vetëm trim luftë aty. Dhe i vetëm trim luftë kur të kthehet ty gjithë shtëpia dhe të kthehet ca njerëz që thoshë ore për çfarë po zgjeni me mua për gjë që s'e kam bë. Se ato të vishin, të zieshin, që nuk është si je si në shpi, apo jemi në studio bashkë, ku mërzita o me ty, qova i ka dole atje për... Pa. Miru papshin, ato të vinit e të krevati. Si e theti këtë lafë me konotacion kështu, me konotacion... Dhe gjithmonë përpishin të gjenin konotacion negativ të asaj që thoje, për të të vërnë vërsirësi. Ate, që ose karakteri im është, ti vjen një moment që ti thutë dole jashtë karakterit, dhe ishe vetëm thjesht, tonaliteti i zëritim, jo se unë dole jashtë karakterit, unë këshu jam dhe njetë. Që flasë kam zërin e lartë dhe... Si që po flasë të një? Nuk kërse kam ndryshu tempë. Njësoj. Ama kur të vinë gjithë, e të që... Për që po e bo? Se unë e koptoj për vëmëndje. Dhe nuk ishe një moment për shumë që unë duhet dilja. Që alë unë, vazhdoj të them që... Ajo që unë nuk e... Për ty pa do të ishin... Si të thuash? Jo, ishin në emocionet e vajzës time, ku unë dalë në surprizë,
Dhe po qafoj vajzën time dhe e shoh që dridhej, sepse fia ime ishte i tromaksur në fjalët që ishin thënë për mua aty. Që jo burri ime vret ka për ta vrarë po gjak dhe unë shoh një fëmijë të tromaksur që dridhe para meje dhe lodhët e gocës ti... Ja. Te psikologu... Lodhët e vajzës time, në ato momente, të vetohem, kam qenë doja dilja në ato momente me gocën time. Sepse askush nuk është se përpiqet të mendoj se qa shkakton të familja tjetrit. Që është denigrimi figurës, është shantazhi që ti bën tjetrit, kërcënimi live, dhe është kërcënim live. Burri ime vret dhe bogjak, u dhë bombën këtu, unë i shkatroj familjen, po t'i nxjerrin këtë gjëra, janë të papërgjeshëm, për atë që shkaktojnë, dhe mua shkakton ke fëmia. Të betohem nëse ta them sinqerisht, ta them sot dhe nuk e kam thënë me asnjë intervistë, por po e them këtu dhe po rrofem, nëse do e dija, do të më shkonte mendja që unë do dilja, unë gocën time, unë s'kisha për ta lejuar të ta sillen aty, që goca ime të dridhej, dhe goca ime duke ditë që unë s'do dilja, më priste në shtëpi. Dhe ka qarë, sepse, okej, të ke fundit lojsh. Dhe unë atë kam thënë vajzës time që babësh loj nuk janë kaq të këqinj. Por, më mirë që dola në atë moment. Më mirë sepse unë nuk e dija se çfarë ndodhte jashtë me familjen time. Dhe në atë moment e kuptova kur vajza ime dridhej, se si e mendonte familja ime gjithë ato kërcënime që bëheshin ndaj meje. Dhe gjithë ai denigrim figure që u bën ndaj meje dhe askush nuk u përpoq. Realisht, askush nuk u përpoq ta ndalte atë gjë. Askush. Përveç meje dhe po flasim edhe një Luiz që më doli mbrojtje. Që i doli mbrojtje po flasim kauzës time se po shpifej dhe po bëj dhe unë këtu nuk kam gjë kundër produksionit, se nuk është. Por vini moment që duhet dhe pastaj ajo gjë e vazhdoi, dhe u instalua si. E vjen që këtu mund të çash, mund të denigrosh, mund të shantazhosh tjetrin dhe nuk të ndodh gjë. Ty publiku nuk të nxjerr. Kendi po kur dole? Ti patën ndonjë kontakt nga familjarët e Oltës, po them nga bashkëshorët? Jo, absolutisht, absolutisht. Po tani që Olta ka dalë? Jo, s'kemi gjë fare, s'ka pse të kemë. Unë ja thash dhe Oltës në prime që nuk është se nuk më ka vrarë njerëj, nuk është se do mbrisë njerëj, ku jemi këtu, se nuk... Dhe gjitha kjo është në kuadër të lojës, se kjo është lojë. Në fillim duhet pranojmë çdo gjë, në fillim të denigrohet figura, po është lojë. Fjali që thuat shpesh është thënë shumë të katër muaj. Dhe është bullshit, se nuk është lojë. Aty ku flitet nuk ka lojë. Kur them bullshit në sensin që mos të mqifet askush mbas lojës kur ti karakterin e ketë vërtet aty, se ti je i vërtet. Nuk është lojë, është si njëtën e përdiqme, është një reality show, si njëtën e përdiqme. Ti lojën e bënë basë karakterin. Unë them sot, them, imagino që mund të bënë njëri tjilë në jetën jashtë ku nuk është para kamerave. Se njëri për shumë ty të fut një shërë me familjarët e vetë, që ti thu, ore, aty para kamerave dhe nuk ka guximin të bëjë. Dhe me bënë duke quajtu lojë. Njo, nuk është lojë. Është reality show, është eksperiment social. Nuk është lojë. Do ktheshe pas në ko, do të bëje sërish këtë eksperiencë? Të njëtë gjithë të bëje. Unë kam ju në dershëm lojë edhe kam ju me vlerët e mija dhe kaqë. Ta thash trosh sepse jam fut, nuk jam fut asë për vëmëndje, asë për atë jam fut për legët, për kalamajt e mi. Pik. Do të pranoje dhe do pranoje gjithë do loje, po jo dhe i në atë lojë. Dhe unë këtë e kam thënë e dhe brënda, që unë nuk mund të vazhdoj të luet këshu, sepse o do ndash këtë lojë, o do ndash të lojë. Ajo lojë vazhdoj, le tjetë, s'ka problem, për unë njash lojës jam. Do pranoje, mi qenë se imi të loja, të luaje në një film ose në teatr me Oltën, dy rolet kërësore, ju të dy? Jo, këtu nuk është se ka, po flasim të flasim karakterialisht, jo Oltën aktore, dhe jo gendin aktor. Sigurisht që do të bitu i gara të pudheshin film Richard Gere me Julia Roberts dhe ishin Karamu ishin zi, edhe bën Pretty Woman. Këtu është, nuk flasim me Oltën. A, unë e kam thënë që unë seftoj ke emision imë, se s'kam pse, se karakterialisht doli jashtë binarve, jashtë, se ne imi... Po në skemë po? Njete, pa diskutim, sepse është, te ke fundit, unë do shofë personaj, unë do shofë, po këshu, së se kam në një... Ka pasur në raste kur në skemë, në teatr, në film, të është dashur të luash me personajë me cilët nuk ke pasur simpati? Po, ka pasur, s'ka pasur, imi zënë, kemi bo lave, po ty kemi qenë pjenë rol, se s'ke qa bo. Po, në dëshirë, jo.
Shiko. Po punë ta bësh, s'ke i detyruar. Si qisha i detyruar të rri aty brenda me atë, kaq. Se ne jetë përdisme, unë s'mund pranoj që një Olda Gixhaja të unë këtu ja rras me tavolin kokës. Se prano dot. Po aty s'mund ta thuash. S'mund thuash asë gjo, se ti do rush atë që ti edhe për atë që dola unë për qytetari. Unë dola për se isha i qytetruar, po ama kisha tojnë e lartë zërë. Dhe me që se jemi kështu tek kolegët që ke bërë shere, mbasere, me Bleonën para ca kohësh, patë një zëngë kështu virtuale, jeni pajtuar? Jo, s'ka pas rast as me u taku, as me shumë me Bleonën, nuk është se kemi pas, kemi pas një... Zëngë një... virtuale? As kemi pas në jene i gjë, ishte një shprej që unë e thash në... Emision? Në emision, përshu se kishte në një... Dhe që shprej edhe tjetëri mund të thotë për mu, si që kanë thonë, po... Të ke fungjë me kryu, me u bo viral, kotë për i lajmë për një shprej, mund të bësh me mu, se kam gjë personali me Bleonën, as Bleonën me mu, besoj. Një rikëthim në Portokalli? Propozime kam pas, por nuk kërë se kam në një... Vjen një moment që ti do të rikëthesh, po... Do rikëthesh me një gjë që ndryshe, sepse është një gjë që unë e kam bërë. Vetëm gjë që unë bëj dhe vazhdoj ta bëj është stand-up komedia, që të kthehem prapë me monologje, edhe mund të kthehem, nuk asaj nuk i diet, nuk është se ti je e ketë përcaktuar që do kthehem apo s'do kthehem. Është një program televiziv, po ti je të arsyeshme për momentin që mund të kthehesh. Po në emisione të tjera të ngjashme, ke pasur ti oferta Kosheria, California? Oferta, nuk ka ti. Ha, ti je sinqert. Jo, nuk është se ka ke apo s'ke oferta, varet është do apo s'do të shkosh. Sepse njëri ju është ka një... Ku me të në drejtë, jam i që këti prebel dhe nuk i mbaj do të shumë gjyrat e... Ku flasin edhe pa drejtësi, sepse bryla ne kemi duke qenë aktorë, sigurisht që edhe apsirat janë vinë dhe ngushtohen. Unë kam që një mon plakot majtë e jote, kështu që nuk... Nuk është se më... O, dua ty o s'ka. Unë, ja, tashi kam stand-upin e radhës për të botë, të tretin, do të dalë me stand-upin e ri, në fjellë, nuk kam followers në Instagram, unë kam publik, që më djekë në salë, nuk mere me atë pjesë. Duke sigur, ke hequr dorë nga humori në televizion? Jo, unë e bëj humori në televizion dhe vazhdoj të bëj, vazhdoj të bëj në për emisionin ndryshme, unë kam shku të ke Portokallie, si iftuar, nuk është se... Por, e shfrydzoj humorin më tepër në publik, në sala, edhe në lokale aty ku ka lindë stand-upi, se në lokal ka lindë, në për pabe. Dhe është një zhanë që unë po flasim më pëlqen shumë dhe besoj që kam qenë nga ato pionerët e parë për ta stabilizuar se kush është stand-upi. Edhe e shoh që edhe programet tjera, për shembull kemi më lart të flas tash që po bëjnë një konkurs stand-upi dhe është për tu duar trokit gjëja sepse po futet një zhanër i ri humori në televizionin shqiptare dhe edhe aktorët që kanë pasur të shove të ndryshëm të humorit, që kam pas ftuar, kam pranuar që shove të humorit se ku po i ikën koha dhe është koha e stand-upeve. Sepse është një mënyrë, ose të mund dhe them, është mënyra, po flasim e qik me lartë të të bëjtë humor. Që jo kujdojme. Edhe ti kur arrinë të bësh stand-up komedi, duhet të kapësh dhe një fazë tjetër që të bësh humor me pauzë. Në vjellë në momenti kur ti e ke... E ke të qartë, qdo gjithë dhe publiku ty të do dhe të beson, se bërë stand-upër si me qenë, si me uqunë të ashtë një komet, si të qojë mund të një komet dhe ty të regoj një historit gjithë që jeni këtu. Kërë është stand-upër. Dhe sa i besu shumë një, është si të bësh me, është shumë interaktiv me publikun, është, dhe ku ty një publik të do, se shëf vetën, për shumë më bajme një shprejet babës tim, që ma thoshtë në shfaqe, që erë dhe pa shfaqe që ka qenë sala plot në Teatrin Kombëtar, që më tha të do publiku, por më tha, mos drejto kur gishtin të publiku, se trejke nga vetja. Bëj humor tre her me veten, bëj humor tre her, pa drejto është gisht. Dhe unë asë njerë nuk e drejtoj më gishtin, dhe asë kujtë nuk e drejtoj më gishtin, ti flasë me gisht. Dhe nga kërë shprejme, më më kanë gjellë nga baba ime, dhe edhe në që ose du të regoj në e gjenë nga i gishtin lartë, jo në publik. Plakot majtë e jotja? Plakot majtë e jotja, 300 shfaqe. Qëfar do të bëjmë? 300? Qëfar do të bëjmë kur të rritëm? Qëfar do të bëjmë kur të rritëm? 50 shfaqe, me qëfar do të bëjmë kur të rritëm? Stand-up i radhës? E ke mënduar emrin? Titullohet, po jo, e kam bërë premierë në Gjakov, e kam bërë me datë 28 nëntorë, 28 nëntorë e bërës, bas desing. Si kur tisha grua. Titullohet shfaqe. Do vazhdoj?
Do vazhdoj, do ta nxjerrë për sallë, po tani po merrem me se kam një film për të bërë, ose me serialin, dhe pastaj do dalim nëpër sallë, po flas nuk e di sepse nuk e shpe, po flasim të dalim në sezon duke e nxjerrë sezon nga shtatori tutje, se tani fillojmë vjen dim drejt verës. Cili ka qenë momenti më i vështirë për ty në sken gjatë kohës që ke mbajtur stand-up? Nuk ka qenë sken, ka qenë kur po xhiroja serialin që ndonte me kohën ku jemi tash sot. Sot i vit përpara kur vllai im po jepte shpirt në spital edhe u shkova me xhiru për serialin me Dionis Papadimitrin. Ka qenë momenti më i vështirë të stime. Sa i bëra shaka dhe i thash gjithë që po më prisin xhirim, i thash vllajt mos jep shpirt derisa të marrë xhirimet unë. Dhe ka qenë një humor i zi, po sot punë shi vitin vllaj. Kjo është pjesa e vështire e punës tuaj, kam përshtypjen. Dhe vllai im mbajti fjalën, nuk e dha shpirtin deri në orën 2 të natës, do dha shpirt 7:20 të mëngjesit. Ti je shumë i lidhur dhe me fëmijët e tu. Po. Kur u takuam para intervistës te, po duhet të bëja drekën djemve, duhet të merja vajzën nga shkolla, një baba model. Është baba model. Unë thjesht mundohem të jem në ndihmë dhe bashkëshortë, sepse duke qenë dhe në punë gjithë ditën janë 3 fëmijë, nuk është e lehtë të kesh 3 fëmijë dhe sidomos në ditët e sotme ku ecën shpejt, ecën dhe gjërat shpejt dhe ti përpiqesh për t'i treguar fëmijëve që nuk është ai modeli që shifni në televizor, sepse modeli jam unë për ata, që edhe vuan, edhe del, edhe padrejtësisht që ndodhin në jetë, edhe kjo, po duhet edhe përpara të ishin ndershëm, të punosh dhe të vazhdosh punën, nuk është model një njeri që del dhe thotë mos lexoni libra, po shifni Instagramin dhe portalet dhe shife sepse fëmijët këto janë, thotë shife sa follower sa ka ky, sa ha, se këtu punohet, se dhe unë them jo, se nuk është kjo. Ky është thjesht një moment, nuk bëjnë gjërat me gisht. Nuk fiton gjoga gishti. Kështu që e vështirë është dhe janë dhe oraret, sepse tash vajza është edhe vogël, se është mbush 8 vjeç, edhe për ta çuar në shkollë dhe për ta rimarrë nga shkolla. Dhe alternohem me bashkëshorten, se fëmijët janë çik më të rritur, po flasim, djali po shkon 17, tjetri po shkon 13. Dhe janë më të zotët e vetës për të vajtë në shkollë dhe për drekën duhet e bërse. Janë dy çuna që duan të hanë. Ata... Je kuzhinier i mirë, dim këtë gjë. Këtë gjë kemi të vërtetuar. Po, edhe më shan te biku sepse gatuaja mirë. Jam kuzhinier i mirë sepse duke qenë të kam qenë refugjat që në Thenjish, në Itali dhe pa diskutim që i kemi mësuar në Itali me gatu, tash kuzhina italiane është kemi çfarë themi për kuzhinën italiane. Kam qenë refugjat në Thenjish dhe kam mësuar atje për të gatuar, kam mësuar te siciliane, kam mësuar te romanët, kam mësuar te milanezët. Gjera se sa e spostojsh edhe ti shkon edhe në për familje, mëson edhe se si gatuhet. Ka pas një moment gjendje kur ka thënë çmu deshi u ktheva? Po ta them, nuk do kisha këtë që kam. Familjen. Po, e tjetër. Mua më ka kthyer një valixhe në Tiranë, valixhe e kunatës time. Ne kam treguar edhe i treguar disa valixhe, u njofta me timin shoqje që kjo është kur ti beson instiktit dhe zemrës, atë e di thua që si do ishte jeta ire po diçka ndej. Si do ishte, nuk do ishte kjo. Kaq që s'di të them si do ishte. Po mbase një moment kur mund të kesh menduar që bashkë me familjen të kishit vajtur në Itali. Ka pasur të tilla? Dëgjoj, ato janë vendime që ti i merr me familjen, i merr me bashkëshortë, i merr me fëmijët, sepse nuk është kollaj që ti të spostohesh dhe të shkosh të jetosh diku tjetër, se ti vetë mund ta bësh sakrificën. Por ama ti e bën sepse ke çuar fëmijët andej për të shkolluar, gjë që ne si adolem do të merrim lekët e Big Brother për të shkolluar këtu, jo për t'i çuar andej, sepse nëse ti çon fëmijët dhe ke siç kanë ca të tjerë para dhe çojnë atë e spostohesh ti te fëmijët dhe ti vendos bësh një tjetër. Mbase kur ata kanë qenë më të vegjël, një emigrim të dytë po them, duke qenë se ti e përmendë. Po s'kisha pse ta bëja sakrificë më, sepse për çfarë do shkoja të punoja që të ushqeja tre fëmijët këtu, po mund të ushqeje edhe këtu. Puna është ti këtu e ke jetën, unë këtu e kemi jetën, nuk është se kemi në një vend më të mirë apo për një jetë më të mirë. Dhe do shkosh ti për një jetë më të mirë, por prapë do shkosh do punosh refugjat, do shkosh do kesh një shtëpi me qira, do kesh shpenzime të tjera që tek e fundi kur edhe emigrantët që shkojnë, nuk është se në fund të muajit aq kursejnë 200 euro, 300 euro, por për 200 euro, 300 euro më mirë rrim vendat, se sa të shkosh për të kursy 200 euro, 300 euro, të paktën këtu
Jo, e Shqipëri të ke funit, gjerat i ke afër, 4 minuta, 5 minuta. Po takon një shok, takon një shok, takon bëni mua bet pi kafe, merr me Terezi, nuk është si janë ndëgjë jetë zhvrullshme. Takon edhe shoqja. Po sigurisht që takon me shoqja, pse s'e takon me shoqja? Patjetër që takon me shoqja. Djali... Ja, ty erdha tako, ose dhe shoqjet ka... Po, patjetër. Djali i madh, sepse besoj, djali duke qenë i madh, mund ta kenë ndjerë dhe më shumë të presionin e Big Brother. Shumë. Çfarë të... Atë kisha më merak. Sepse ai ishte vota kundër që unë mos futesha në Big Brother, po. Pse? Unë hodha në vot, në shtëpi, për të futur në Big Brother. Si dija këtë, më pas kam bërë. Gruas time është në emision, në shtën ke fan club, që ka thënë gruaja ime. Gruas time dash dy vota, me që ishte kryetari i yrie, dhe fëmijëve nga një votë dhe vetë një votë. Dhe gruaja me djalin e madh votuan kundër fillimisht, u bëm 3-3. Dhe unë tash fiton Big Brother deri në këtë moment, sepse Big Brother më ka propozuar që të shkoj këtu. Pastaj edhe vota gruas erdhi plus edhe që u bëm si më thon 4 me 2. Jo, 5 me 1 i bie sepse gruaja kishte 2 vota. Kishte 2 vota. Edhe djali i madh sepse vetëm për shkak të kësaj gjës. Po flasim ja, se një kërcënim që bënte e tjetra që do ta vrasi, do ta bëj. Që prap un i kthejmë deri kthejmë që po i çojmë loj. A më se loj ishte, nuk jo, nuk është loj, se një fëmijë që kur fillon të lexon komentet, kur lexon komentet dhe pastaj ai fëmia detyrohet që të kthehet ti kthej përgjigje. Dhe ky ishin merak sepse fëmia është adoleshent. Dhe kur njerëz tjerë nuk marrin përgjegjësi dhe nuk kërkojnë as ndjesë në program, po e kërkojnë ndjesën shumë vonë. Se duket sikur vetëm tjerët kanë fëmijë, ne tjerët s'kemi fëmijë, ne kemi rrisim ardhuca dhe xhapik në shtëpi. Duhet të jemi të përgjegjshëm për çfarë bëhet, për çfarë s'bëhet, sepse tjetri ka i familje, ka i background, vjen nga i... e tek e futur të vjen një që s'ka bë. Këtu prap vim dhe fillojmë këtë diskutimin që pse ka çeje ky emisioni, tash unë jam artist, kam 20 vjet, 30 vjet që merrem me këtë punë. Kam shkuar që tash ti 10 tjetër e thotë që je barazh me mua, nuk jam barazh. Si na barazh? Si unë them ku ky është motivi im? Ti ke nevojë për vëmendje, dakord po? Po kjo nuk do të thotë që vëmendja jote meriton që të fitosh ti e mos fitoj unë që kam vujt gjithë tjetër. Shumë i thjesht. Unë kisha motivi shumë thjesht për të futur. Thjesht një mënyrë për të bërë lekë sa më shpejt për kalamajtës. Dhe çfarë tha djali kur dole? Djali tha, jam dje krenar me ty sepse nuk ishe as një loj komenti negativ. Sepse të kesh në publik 91% me 9% që i kishin të dy ata është një diferencë shumë e madhe. Dhe tek e fundi pasaj dole unë sepse është publiku që vendosë, është ai publiku që pagun. Por 91 me 9 i është dash shumë ati 90% të hithe shumë para për të më nxjerr mua nga shtëpia. Ndërkohë, ne kemi edhe shumë gjëra tjera për të folur, por do të diskutojmë te bari, se ne kemi një bar këtu. Kjo është pjesa e parë e intervistës, më seriozja, është pjesa më fani. Do pim kafe te bari. Ja, do pim një çinga e gocë, prandaj është bari. Aty mri. Aty mri. Aty do flasim edhe për emisionin në radio dhe për shumë gjëra tjera. Aty do thot gruaja ime, ah, pas ke shku fiks. Shkojmë te bari për një gocë. Qa do pish quhet kjo rubrika dhe qa do pish të pyesun ty? Ate, unë kafin e piva para se të... Jo, s'kemi kafe këtu. Jo, para se të vija në emision, të futesha në studio. Dregën e hëngra, të që me që jam i qik filo italian, me që kam qenë refugjat itali, quhet Amazza Cafe, që është me që përshofë shishën e Fornetit, Fornet Baka. Oke, okay, quhet Amazza Cafe. Oke, okay, mos na bëksh në vështirësi tani. Jo. Ja, të diap dhe gotën, nuk bro. Oke, okay, faleminderit. Një kokorraku dhe çifër net. Oh, sa mirë, e bëri vet punën. E kemi sponsor Fornet Brankën? Jo, nuk e kemi, por mund të bëhet. Ka problem. Një gotaku tani ti ne. Busha, jo, po shumë më mirë dy se dhe hedhe vetes. Mirë, atë. Ti unë, çeshoroj dhe unë, se s'ka ashtu lezet. Pish edhe ti. Se kur e thu kështu bashkë. Ki kujdes, se s'ke pirë akoma. Ka lezet kështu. Ja po ta mbushun. Shikon mbushet deri ke kjo. Kjo është një tek e fërdet. Unë duaj më pak. Ti do më pak. Më pak. Ja kaj, se pastaj fillon merret goja edhe s'marrin vesh ta themi në emision. Po të mor goja, çfarë problemi ka? Ja gëzuar këtu. Për ty, për fëmijët e tu se jam nga Vlora, unë bajt dolli. A, të keqe. Për fëmijët e tu. Unë jam nga Kasa, kështu me origjinë. A, aty jemi. Da majmë një lapë që bashkë? Po. Filloj e ti dhe ta vazhdoj unë. Filloj e ti. Në të shumë shumë të atë majmë i nga Vlora. Prit, me që e Blonjate, unë kam pasknu me grupin e të rimet Vlorës, ke filmi Gjoleka Djalia Bazi. Janë që është Agimi edhe Berti, që kemi kënduar atje se ishin pjesë të filmit. Dhe një këngë Blonjate është, prit, ta kujtojmë qikët. Aty ku den mjeltë nga guri dhe buri me trezi në këngë, plot me shpres të mbushe të gjiri, Vlora në të pretë në këmbë. I Lore Ariani ti
bit, ma je këngës bili bit, o, vlora jo ne Ismailit, dala në shequm shi gjirit. Po që dojë në konkurs kërcimi, ti ti në konkurs kënge? Do bëjt, me këng labe do bëjt ashtë, do futim edhe aty. Qa të ketë emisione, Master Chef, qa të ketë që do futim? Po, ua, ishe tanë shumë gente. Po, po, pa tjetë. Po, është shumë e mirë, gëzuar se nuk e kërën, po, është shumë e mirë. Jemi njërës, jemi njërës, normal, në refugjat kemi qenë. Njerëz, artista. Është për të kënduar na këndon shpirtin. Me tash me çik kështu. Kjo ka shumë rëndësi që të këndosh shpirtin. Tani ti mua do më tregosh këtu historinë tënde, më fani, më cikletshme, më ku diun se çfarë, ku ke qenë tap. Më fani, më cikletshme, ku jam qenë tap, okay. Kur dola nga Big Brother, që të shpistime nuk e pristi normalisht, edhe goca kishte flet, ishte në gjumë, edhe e kishte zënë gjumin se shkoi ora 2 e natës, e çuam po prisin bashkë me gruan. Ai gruaja, ta asiste për ty kë punë. E në regu duke bo mua bet me quat, thash mi epi në qikë qa ka me pithë, se aty dhe doja të pije, nuk ti pije, po jo të bëjshet ta. E piva me quat i qikë një gjusë more me quat, nuk është e quat për pini, po pije unë. E dy gjoj një zët, në që zëri gruas, genti në dhomën e rëfimit, erdha gru, thash, do të rëfejem, thash, dejnë mjes, do të rëfejem, edhe... Nuk po majsha men, nuk po majsha men, s'majsha men as levizit. Po ti dhe i mujnë, dhe jo, më se, dhe shi, u isha të shumë e mikrofon, edhe kisha frik. Kisha frik, dhe shi, orë, se mos përna shef njëri, mos se përna shef njëri. Dhe shi, Jacqueline e kërkoj mo, aty e kërkoj, a dhe bëjnë seks taj, ta shumë, burë e kërruk bëtë seks, dhe shi. Edhe vite që një vogli herë pashe, kalot e këtë dira dhomës, edhe shi, genti kujdes mikrofonin. Edhe jam rëfy, aj shumë të gruje dhe i mjes sa... Imaginot kishen dhe 4 muaj. Qa s'kam thonë, qa s'kam folë aty, qa s'kam folë. Gëzuar prap. Që që e mora dhe shishe me vetën dhomë edhe... Dhe i mjes dhe gruje, o rëfim, o rëfim, rëfim këshu. Qevo, qevo, qera ta. Ma gjoma s'tre javë sa mund të rëfesh. Tre javë dojnë, da? Tre javë, pa. Pasaj natë në bjenë. Tre javë dhe kur thonë për shumë, shifë që kur thonë për shumë që a mëse aty nuk provokohesh, të shi ty si këtë sakot se tre jenë. Ma se thonë gjithë, mund e keni bo dhe Armaldo së të pyti që ore. Ma, ja, ma, ja kemi bërë e ja. Qa tha Armaldo? Jo, zbët pjarë. Po kënjenë, ma. Si, kënjenë, të shi, ore ti e shef tjetër dhe me tanga aty. Po, ke vinën aty, po, që shkonë, të shi, me gjithë respektin e gjithave, të shi, ato ishin gjitha gozat bukra, të shi, meshku jena, te ke funi, ti thua dzidz, të shi, unë qo është atë m e shifja, të dyja të shrira, ferma të shrira, bop, se ishe dhe të zbulume. Edhe me tanga, ati ishe, shifja, kënoj me vete, se ishe kamerat, ku ishe kamerat. Këtë këngë, në këtë që që këndohet në njëftë, në njëtë. Jo, këndoja që një vogër i mendushëm, be, be, ba, mos më shia, shotrisht ushëm, jo, se zdut me pasës. E shi ti tu, aja të shifë, ti shifë me syje plas me zemë, kur të provokojnë. Po e kështë venduar këtë gjë për para se të futesh? Sigurisht e kemi vendu, po të ashtë duke qenë të ke funit, po flasim për dy gjinit ndryshme. Pa të diskutim që ti respektonë gjithë dhe gjë, por nuk është se ti nuk e shikon tjetërën, të ashtë ti lash, janë dy dushet, e ke afur aty që... Shumë e vërtet, në lështë sytë që janë për të panë. Po ja të them një detaj, po shumë, që gjitha e që më ngrit e ime dhe Oltës, që tështë e jo mëse vetë dorën këtu e, unë jam lërë në 5 të mëgjesit, vetëm që Olta mos më shifte mund dush dhe gulla, se ku që të thoshtë, po shumë, shifte, kalova unë dhe ja bëri kasiti që u fërkua. Shaka, janë këto, po, digjo, janë... Armaldo gënjenë që nuk është provokuar, sepse Armaldo i shkonde i thoshtë dhe gotë, sa sytë bukur këti... Mërse, Armaldo, së nuk jam mërë dhe njerë i seriëzisht. Digja, nuk është se... Të ke fungjë, ne jemi meshkuj, pa diskutim, se jemi dhe prinder, jemi babalar, jemi burë i një... Të me kam dhe zonjë grupë. Leqëm, po leqëm më qështë. Shumë të mire ka. Se si ka duruar e o ka shvite me ty... Po të shi... Nuk e di. Kam fatë, mi ti. Ke fatë? Po së bërse se vetëm që është e fatë. Po e dejsa ka duruar... Dejsa ka duruar, do të që qoqja me dhe unë, se nuk jam... Po, këte pra po them, këte po them. Po, kur do... Më lumët. Bravo, ja. Për gentin, me qenë se për familje në gentit e pim. Të bërin dhe një vritje në këtë, në mardënje me valjta dhe shpis? Jo, absolutisht, se gruaja ime di që unë jam shumë korekt, pavërësisht, kalim për ti, po flasim që ti, edhe ku shikon femra në plazh, normale që ti esh edhe me syrin e mashkullit, se duk... Por, nuk, është gjithmonë e jo, që ti nuk asë tenton, asë nuk nga cmon, asë nuk... Po të shi syri shef, se syri të përpajan, se nuk është... Ti jemi të sinqerë, po, ore, e shef. Po, prapë do, je qingji vogër i mendushën, kaq. Ti do t'a kështë lëngruan të futen Big Brother?
Atë, një ka. Kjo është një pyetje shumë e bukur që ma bëre. Absolutisht nuk do kishe vendos gruaja ime për të ma bërë këtë pyetje që të futesh në Big Brother, sepse një grua e martuar nuk ka për çfarë të futet në Big Brother, përveç se për 100.000 euro. Për 100.000 euro, po ti do përballesh me çdo lloj gjëje aty. Aty kur futet mua që e martizë, unë kam dhënë menjë për kalamajt. Tash unë nuk do fusi grup për kalamajt e futu ti dhe lau ti para të gjitheve, lau me tanga, bëj këtë, bëj atë, bëj atë. Nuk e më burr. Që ta pranosh kuptimin, po flasim jo për lekët, jo për famën, se atë ti marrim gjithë me radhë. Ato janë gjithë artiste, janë dhe kanë një janë në profesion, po flas. Janë në profesion ose në qendër të vëmendjes. Tash jemi shoqë, nuk është se punon, jemi shoqë punon në bank, nuk është se ka do futem Big Brother, se thua ai është Big Brother VIP. Ah, okay, ka të bëjë me profesionin, pra, që ajo nuk është. Po flasim edhe firmat që janë futur aty janë botë televizionit, ajo tjetra që fut që është Goca Re, Jori, që është fotomodele, që janë pjesë e ekranit dhe Big Brother ty të ndihmon që ti të kesh shikueshmërinë e duhur, vëmendjen tek te bota e televizionit dhe nuk është të merret për tërë sa gjë. Por një grua e martuar për shkak nuk ka lidhje me profesionin, tek e fundit prapë ti duhet përballesh se vështirë ka dhe i burri tjetër që ka dhe artiste që të dëgjojë çfarë flitë për gruan, për shkak që këtu vim te burri Oldës si edhe ai ka dëgjuar shumë dhe tek e fundit unë e kuptoj shumë mirë edhe reagimin e asaj dhe vëlesh e vështirë. Dhe unë jo më kot i kam kërkuar ndjes sepse si është ndira jo, po jo për fjalën që thash. Dhe ai në një farë mënyre po themi me letër pranoi që e pranoi faljen e Gentit dhe respektoi sepse tek e fundit dhe ai është një njerëz që pritëse nuk është kollaj që të ta shajm gruan që është aty brenda dhe çfarë se ka shajë. Gjatë depresion. Tek e fundit s'po flasin dhe këtu e heqim tash pjesën e lojës, kalojmë ke pjesa romane. Nuk dori se dori e ka emrin, nuk është nuk ka qenë lehtë për atë. Pa diskutim. Është një gjë shumë e vështirë. Ndonjëherë ata që janë jashtë shumë e vështirë. Nuk ka pse të ketë, në fakt nuk kemi pse të kemi ne hakmarrje apo inate me njëri tjetrin sepse askush nuk ka dhunuar askush apo po flasim që ti ta shash deri në pikën që ai ndihet keq. Absolutisht jo. Unë vetë kisha për ta bë, dhe se kam bë. Kështu që ndërkohë që isha unë që duhet të kërkoshin ndjes. Po shpifet që u bën. Po nuk merre me long. Merre me long show. Ç'është ky show që ta marrim me long. Show në Top Albania Radio çdo të premte ora 20 deri me po 20:22 që është live. Merrem me long show është ke parasysh që ti mishin e atë diku tjetër, thela ti ajnë në premisione të tjera, po tek e fundi Robi do fund javë ta i gjë me lug. I çik përshesh ai ke unë, por prapë me long pak. Kështu që do njeriu dhe një long show, do një dhe merrem me long show është bashkë me Emir Topin, se jemi dy. Që është në bashkëpunim me Top Albania Radio dhe është një emision që po ecën shumë mirë. Pse në radio? Sepse mua gjithmonë më ka pëlqyer radio dhe radio është dëgjohet në makinë zakonisht, nuk është se ti e dëgjon. Dhe është një orar 18, po flasim darkë, ditën e premte njerëzit dalin. Është si me është shumë intime radio si me fol në telefon me njëri tjetrin. E ti kur pëlqen një bisedë, rrit dhe dëgjon atë bisedën. Ose e heq telefonin dhe le telefonin aty, ama vazhdo fol. Edhe vazhdo gatuan edhe ndërkohë. Është shumë aq lirë radio, kanë përshtypjen natyra jote, është dihet më komod në radio. Më pëlqen sepse është një zë që ty të vjen direkt edhe ti e dëgjon dhe nuk e të paktën nuk e debat si në televizion, që rri dal ke unë që flas vetëm unë. Po pse dhe Emir Topi, se jemi dy kolegë. Dhe Emir është pjesa, po flasim e humorit urban. Është djalë qytetar, djalë i Tiranës, kështu që ka të humorin e me fisëm me humor të këndshëm. Ti Rugaçi. Ë? Jo. Ti Rugaçi? Unë më jo. Rebeli. Rugaçi. Po themi Rugaçi, po themi Rebeli. Çun lagje më. Çun lagje. Çun lagje. Kështu ka qenë gjithmonë? Kështu kam qenë gjithmonë. Edhe në fëmirin të ndë, në adoleshend? Çun lagje rritë për balë polikumit, që i thoshim në atë kohë, sot të shari fulci. Edhe dejtet me djetë që jam rritë aty, pas e kam shku kam ik refugjat në Itali. Qa ke një kujtim? Tani kam bërë shpiqe, kam përbal ekspozites, përbal gjukatës. Një kujtim shumë bukur nga adoleshenca, nga dejnë 18 vjeqë, para të tike. Shumë kujtim e bukur, shumë kujtim e bukur. Shumë gjatë bukur kam kemi nga adoleshenca, është po... Nuk e ti, u kam qeni qik të shumë qunë qapkën, po themi nga që te ishim i familje madhe, me tre motra dhe një vla, dhe... Që i vla i madhë, nga vdek për para, ku isha 5 vjeqë. Dhe nuk ta tregoj si histori, kështu që mos më shikoj me atë sy se jemi për qejf. Po ta kisha treguar, ta kisha treguar. Po, si për jo, këtu nuk të ka. Është nga histori se unë nuk ajo që s'kam planuar për shembull në Big është edhe në Big, edhe në emisione të tjera me tregu historinë e jetës time me një hap
barkun tjerëve, kutin e Pandorës, gjithë kemi histori të dhimbshme. Po, po pse Genti? Do kalojmë prapa aty, vetëm jo detaj. Pse? Sepse ndonjëherë duke treguar edhe këto anët e dopta të vështira, një personazh publik mbasaj vjen ndihmë edhe asaj audiencë që e ndjek dhe kupton që për të shkëlqimit të... Po nuk do ma nxjesh atë pisëri, jo. Jo, ta them, jo, unë ti po të duash ta kërthuash tani, unë nuk do ta lejoj që ta thuash. Po të flas në përgjithësi, pse kështu i ngurtë dhe i mbyllur në këtë pikë? Sepse është një histori tragjedie që nuk dua ta them, edhe është... Okej. Dhe unë kam qenë aty kur vitin live DJ isha 5 vjeç. Dhe janë gjëra që ty të tashënojnë jetën, ajo karakteri fillon të krijohet 4-5 vjeç. Dhe ty histori dhimbshme dhe tragjedit kur të ndodhi në atë moshë, ti e ke projektuar gjatë gjithë ardhmës tënde. Në fillim ty duket sikur ajo që të ka ndodhur është gjithë derivati i jetës që ke bërë. Të ka bërë më të fortë apo më të dobët? Po sigurisht më të fortë, sepse derisa sot kam një familje time dhe kam 3 fëmijë, sigurisht më ka bërë më të fortë. Po më ka bërë edhe vulnerabël me raste edhe kur ngrej zërin që kam atë sensin e vetë mbrojtjes është gjithmonë për të mbrojtur nga një gjë që ti e ke qenë pa drejtë, kaq nuk. Është normal. Adoleshent? Adoleshent? Më thëj që ishe qapkën si, me qunat, me gocat... Adoleshent, për shumë unë e kam thënë, unë kam qenë shumë rebel edhe në gjimnaz, sa kam dikë edhe regjistin e klasës me ca shokë edhe në përjashtuar nga shkolla. O pëse s'kishe notat mire? S'kishin gjithë, jo vetëm unë, s'kishin gjithë klasa. Edhe organizohen vjetën e gjizit klasës dhe nga qëhetën pasaj nga futën në vitin tjetër, nga futën në uqytën grupi refraktar. Dhe më e bukra që në klasë pastaj më vonë kam qenë me Lulë Bashën. Oh, ajajaj. Dhe qëshim grupi refraktarë. Dhe unë me Lulin kam bërë shaka më vonë, dhe shumë rohe ti nga unë mësove që bojkotosh parlamentin. Dikësh mandatin, kemë su nga unë që në atë kohë. A i qeshtim se, dhe kemi qenë shokë gjimnazit. Po unë prapë nuk në një pak se përsa i kam një në Itali, i ka repugjatë në të njëshit, mars në të njëshit. Me gocët këshu kështë shukës? Kishe sukses? Mirë, s'kam qenë kishë. Në mos edhe në lagje, biles, dikush ka fermat e televizionit ka thënë që të kishe të dashur Gent Azizin atë kohë ishe status. Wow, me mboj qefin. Ka thënë këshu në tavolinë apo ka thënë publikisht? Jo, në tavolinë. Në tavolinë, nuk ta them që. O, ta një ti me këtë një ta them se për qështë. Jo, në Djal King kam qenë, nuk është se kam qenë në Djal King. Djal King edhe ta një ti këshu që... Burë ki. 50 vjetës. Shiko, rëndësi ka si ndihesh? Jo, kam qenë i lëvizur, kam pasur eksperiencët e mija me... Normal, jo këtë klasiken, sepse edhe duke shku jashtetin dali, u kryu edhe mundësia e... Biles, unë që mundjet partë, dytin, jam lidh me një italiane, pa ditë italisht, me një shvesh me shenja. Me gjuhën e trupit. Dje vetëm bonjour në buranësera. Bonjour në buranësera ishe... Bonjour apo buonasera? Buonasera. Merësha vesh, kështu që kemi qenë. Një historia, një histori, këtion, fani, i kemi pas gjithet e... Gjithë, gjithdo dit mund tjetë fani nëse ti vendos me qenë i lumë të për jetën që i bonë. Sëtëpse lumëturie për mu nuk është ndjenjë, zjedhje, ti zjedhje si lumëtur. E ti shëf, gjithdo gjithë shëf fani, parëvërsi se mund të ndodhin shumë gjera negative, po ti në momentin që kapë, pra ndaj jam edhe komedian, sepse ato momente që ti e qunë shumë negativ, jo më edhe për para ta bërë shaka me qishe shaka e zez, me shesh gjirimi që i thash vlajt mos më vdis, mos vdis pa ardhun, pa marru gjirimet, për shumë mori zi, po ti e di, se prap të e gjëje, ti e i sigur që do... Njëri u arrin të gjej edhe bukurin që ka jeta, edhe gjërat më... për të kalu edhe me të qeshme. Përgjë ishë kësë gjithë tonë shpesh për komedianët dhe për humoristët dhe për ata njëre se ne i shikojmë më të qeshme më solarë, që shpesh herë është mënyra se si ata i përgjigjen tragedive apo gjyrave të vështire që i ndodhin në jetë. Ti ke vërë ne për shumë që gjithë njëzë që vdesin qeshin, zakonisht vetëm kur kam pengje, nuk në portret kanë o, ku jam me kokëm në njanë, për shumë që janë, po gjithë vdekurit, më fel, po ti shikosh qeshin gjithë. Dhe lëve është e i momenti ku shpirti largohet dhe trupi ngellet ashtu si që lë në momentin ku largohet shpirti. Ngellet gjithmonë i qeshur. Zakonisht janë portretet paka shumë të qeshur. Ty vetë gjendi të trëmë vdekja? Ja. Ja, farë. Sepse kam parë 5 vjeqë. Djali jot i madh, vjen të të rrëfehet për shoqet, për të dashurat, si e keni marrëdhënien, apo... Kemi qenë një e për shikonin derbi, djali që duhet të ke qenë 14 vjeç në atë kohë,
ose 13-14. Çfarë derbi? Derbi Tirana-Partizani. Me kë jete? Abava, mos ma prish jepi se deri tash. Un dikur kam qenë atë. Si vezi se ne nat kohishim për shkakun babi im punonte në Ministri të Mençme. Qishim me Dinamo. Qishim me Dinamo. Vllai kryqës është ishte me Partizani. Un luja ke 7 marsi që ishte shkollë futbolli me Tiranën. Atë ne ishim dash shtëpi 2 me Dinamon, 2 me Partizani. Un isha dhe një dhe kni, në këli duhet e dyja skuadra. Po se më rrifshin, se ishe më i vogli. Që që duhet isha. Në kohë që lusha me Tiranën vetë, që isha bisha fmi. Dhe, po sigurisht që po klasim për Partizani gjithmonë kemi qenë. E mi miska gjithasa, nuk ka problem. Po kemi lutë me Tiranën dhe aty kemi... Me Tiranën, nuk mërzitem, nuk gëllatri. Aty kemi gjakun këtë Tiranën, po me Pelatin pasaj, gjithë gjithmonë. Kujtime të bukra. Dhe ishte derbi dhe unë tash pushin me një, po e pyse djallin. Oje, tash, të s'kena punë një mua bet. Tash e ti, tash e ka thonë dhe... Edhe kur thot mami që mos arxhohuj në dushit. Tash unë i kuptoj, tash i... I kemi kalu vet. Ke, unë shu, po që përnë pyrë që qa bojnë dush, se i kam bo me ko. Okej, dakor. Tash po më ne ishu, po kam një shoqe, po ke, si pa, po ç'a them atë se unë me mamin zbëdhet mua. Me po bjena puthe, po ka ku puthe shi tash ku po bash në për shkallë se ku do të shoj shtëpi. Ah, më okay, si kena bodhe ne. Babi më shtatë nuk është se kishim kaq kollaj gjëra se ne luajim ne atë kohë kishim luajim doktorash. E di. Unë që isha më i vogël me trup pas jesë mbitem me bë doktorin, unë gjithmonë shofin ambulancës mbleshin. Unë gjithmonë isha po çaj. Nuk asije nuk vizitoj tonë. Po s'leshin ta 12 me vizitu. Ti vesha të sërë shkobi di prekshën të. Që që mijet janë më, pa diskutim sot janë më për parales, më të hedhur më. Ne atyre me tonë drejtën dhe se nuk e di nëse thurin televizion, për shumë që ne edhe kur kryenim këto nevojat që bëjnë në dush, ne i bëni me letra bigjozi që asë ishte këte dhe kishe vetëm një fotografi. Dhe s'kishim asë, dushi s'ishte ishte me bajgur, bo, s'kisha ujë ngrohtë, aq marrote. E me i fotografi, kurse sot i kanë... Ta dingë të rinde sot, msa... O, sot i kanë telefonin, kanë televizorin, i kanë gjitha... Ndërko... Bines, zduhet me i pytë fëmijet që qa shef... Se ta këthe që, o, për ti qa shef. Shumë vërtet. Se dhe burat e martuar shofin, të që ta disë. Burë kam dhe unë i martuar është e imi. I di. Shikon, ha? Edhe i shikon. Po tani. Normal, shikon. Po tani. Shikon. Po. Lëtë shikone. Po të gjo, burët e martu me gjithmonë të kategoria MILF. Të patë një janë besnik. Po, aty. Nuk janë këtë tim, përshumë, nuk bojnë manjak. Nërko, ty të shohim më në formë se kur? Po, rashë në kile, në kur mora pjesë të dancing, në 6 javë rrash 6 kg. Po tani e shumë më shumë se të tepër. Rrash 3 kg tjerë në bikë, këtë pas e kam vazhdu që këtë palestrë, unë dalë me bicikletë, në këtë rrugën që jeni këtu, që keni studiët, unë e bëjë zakonisht të shtunë në djelë, e bëjë me bicikletë, që shkoj dhej në Baldushk, 20 km me bicikletë, po plasin profesionistash, ciklistash. Më shbë, në këtë kam bëjë që ke bicikletën pare kam blerë të kursit, po plasin në vitin 2008-2009, ku bëshin filmin e Gjerë Gjovani, Lindje, Përëndim, Lindje. Filmi famshëm që mori dhe që një... Që atyre, unë bleva bicikletën e parë, po flasin profesionise që e bleva në Itali, dhe pasë ka vazhdoj, kam dru, të ljerë, 2 vjetë e kam dru bicikletë. Dhe me qenë se përmund dhe dancing, a ju experience? Shumë e bukur. Shumë e bukur se të nga futin në një ritëm, po flasin që edhe alkoholi nuk e pije dot, sepse ishte kaq intensive, se ishte kardio, zdo që ishte... Edhe nuk kisha dhe dëshirë të pije alkoholi. Për edhe dëshirë nuk është se... Si me thënë e kam rallu alkoholi. Që mbas të bigu pak, po plasim pak, po jo në... Se edhe këtë bigu bëja së vitje, bashkë me Kristin. Pa. Dhe... E ndje këna i si më te për të ushtruarit fiziku të trupit, se sa të alkoholi... Për është gjëshmëne. E, për edhe i më lavë dishë nga cerozët, dishë kështu që... Nga alkoholi dishë. Nga njerë du me qenë që këtë kujdeshëm, po super kujdeshëm për qa japim trupin. Absolutisht. Po flasim sërvitje nga bërë mirë gjithve, nuk është të bëhet edukat, pëse, të bëhet shprehi. Nuk po flasim me u bë, asë me u bë bodybuilder, nuk zë bërë bodybuilder. Po për të kujdeshë për vetën, ka i sa për të bëjt trupin formë, një njërë biles në program, mu shkoj 4 herë një amë në palese, që i përshëndes
personaj tjetër. Tjetër, është një njeri rëndësishëm. Koli. Sokol Matin, është që e kam personal training që punoj me... I regullt? Po. Katër e një javë. Bëj dy ditë, një ditë pushim. Edhe, sigur që ka një program që... Nuk është e nevojshme të rish gjatë në palesë, ti 20 minuta e kryn. I kryn ato ushtrimet e tua dhe vazhdon jetën tënde. Po ndërkohë kështu të pëlqen jeta natës së dalësh fundjavat, se ti nuk i shmangem ndonjë dalë, nuk i shmang. Ti që je një çik qefli, të pëlqen. Po tash, gjithë jemi qefli, të gjithë duhemi çik alkoolin e dhunë, se nuk i shmangem ndonjë dalë. Ku nuk ka një hijë mos ta doje çik dhe dali, po jo shpesh. Jo shpesh po klasi. Pse se të ka rënë takati apo? Jo, nuk dal shpesh sepse sigurisht që të bërtet gruaja. Dihet që dalet e mija, pasaj ku unë kur dalë rrit dhe në 3, 4, 5. Nuk... Por në këto dalet, të ashtë që janë rranluar, po themi, nuk është se pi shumë alkohol, no. Atë pia... Nuk është se jam dheur në e që të shtrijem, po... I dheur. Pesir me të lëkundrë, po si normalin? Rrugën më të gjërë se sa të gjatë. Po jo me të lëkundrë, më të gjërë se sa të gjatë. E matë me sy. Po, jo në gjendje po flasim që të bësh, të shkosh deri te pika që mos të... Me ushtri barkas apo me u bo i bezdisëm për tjerët. Nuk e kam pje me... jam fani, nuk jam... S'ke përshirë asë njerë në pje e sipër? Aja, asë njerë, unë vetëm qesh, nuk... Mi ashtu ka lezet. Unë vetëm qesh bëj galatë dhe marrë dhe tjerët në kështu në përgoj, që i them në përgoj, kuptimi që me bo galatë. Po, i bësha ka, ja depim dhe këtë, me fund këtë, se jemi dhe në fund dhe emisionit. Për këtë super intervist. Për shëndezi babi për latin, më parë gjithë se jena me Tironë. Të kena dash gjithmonë të kena dash. Se në... I prisjet gjitha mund. Betëm atë nuk e pritet dot. Njet atë të qimë muqës ka mesi fuqës. Apo abba qatë ka bua ty. Abba. Shë janë këto, dhe i kënë shpita pyës. Abba. Qimë muqës nga mesi fuqës. Pap, pup. Që u qujtë upside. Albiti që të di... Pije, me fund! Pajlat, përshëndes. Gjenti, të falenderoj shumë, është nga intervista që kam shijuar më shumë, mi kishtë gjitha brënda edhe... Shumë i thutë gjithve. Absolutisht jo, i them atyre që vërtet e meritojnë. Shumë falenderoj, për që kena përse në këshu me beshë. Po pra jemi kombinuar. Në bërë në këshu nga me lino. Dhe me zirë po përse atë të shohë në stand-upin të... Të fala zotëris, bashkë vujtësit. Ai është shumë i lumtur. Jo, unë qoj. Të lutem shumë, di bashvuçë, di. Bashvuçë. Po dhe ne ashtu jemi. Bashvuçë, jo gruaja, nuk bëj bashvuçë. Mbas kaq vitesh në fakt. Faleminderit edhe ju që na ndoqët, do shihemi sërish të martën që vjen. Do shihemi herë të tjera, po do të ketë. Ora 21 në mes të ditës. Këto kesh herë tjetër. Balbona memën. Bona me ata mos sa liga, atë që bona ecat. Ta-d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 a-